Shoqe, shoqe, po kthehem me episodin e ri të podcast Trego, tash kuaftoft, munim në të shtëpia, më shumë edhe me konsumu, kështu që shpresoj që po ju inspirojnë këto tregime të cilat pi tregojmë sa fërë tonë. Sot po vazhdojmë me një shok të komunitetit, një aktivist i pashaq kështu në rrjetet sociale me kritika, me raporte, me sugjerime, se qysh me bo këtë ven ma mirë, sidomos në online, po jo vetëm online, po edhe përdalim prej shumë të tjerve që janë kohën vishë Facebook, Bisafiri i hen thellit, dhe shkoni në zirë dhe statistika prej një venit ku mund është mi u referu edhe nuk është me atë metodën i lashtë i lirit të afminit. Agran, mi se erdhe. Mirë se jo gjitha të ndje për ftesën. Qysh je? Mirë, mirë. Pak me një kom të lëndume, po mirë. Po, shikus, ka orë me kom të thymen 4-4 të hymë naltë. Dhe fandej shumë, na e kemi diskutu më të morë, po që ndodhë kjo fatitësia. Po, fandej dhe një që gjithë e kohët. Fandej për ftesën. Tash, i bu freelancer, a? Po, bo gati mu i tret, ku për herë të parë, mas dikon 17 vjetë jam pa një orar të regull të punës, 15 vjetë e gjysë, më shumë se 15 vjetë e gjysë i kom kajtë u në institutin nga GAP. I kom bashku atëhere 3-4 muaj, mas e është themelu GAP-i si një ndër organizatet e pak të tipit think tank. Më kujtohet në atë kohë punoj isha për National Democratic Institute, NDI-n për kuvendin, po baba me ne ke qenë të punu për institucionet publike dhe kur mas një viti e gjysë vendosa me dalmi në organizatë këjtë tre, se që ishte GAP-i atë ko, më bëjke presion që të kërë rëmë punë shtetit, se nga shtetit të ma sigurët. Ma sigurët, e që është të deshtë në 17 djetë për me dojnë më bëllovonja, më marë për shimi e kësorë. Në fakt e ku menu më të i ko, përshka këse nga për këmë fillu prej bishtis, që shtojmë si hullumtu si ri, pasaj analisti politikave, drejtori organizatës për 6 vjetë, prap analisti politikave, në fond drejtori hullumtimeve. Po në momentin, kër e këmë lënë si drejtori ekzekutiv, ideja ka qenë që të ndrëj si fush dhe po më stalo prej pozitës së drejtorit ekzekutiv, përshka këse po isha shumë kolekt shëshri civile, cilët prej pozitës drejtorit, ju vike një ofertë në shtamehin politikë ose në biznesë dhe e lëshën krejtë organizatën. Edhe dhe ka qenë që me kriju një farë kontinuiteti, një farë që ndryshmërije, po pas ta i sabë ma shumë që shojshë a mundësi tjera qoftë në shoqëri civile, në biznesë, apo në politikë, apo në media, GAP-i mu do ke mundësia prapë ma e mje, përshka këse ma jepke një liri, që shtë që shtatë e mu shprej që shdu në media sociale. E nëse ty të pëlqenë ose dikujna që shprejnë në media sociale është merit e jotja, se të nuk e trajnu neve dhe nga për prezencën online para disa vite. Po bo nga bashkënujmë, përgja më atë edhe unë i për cilë i punë ju e jashtë zakonshme këtë ekipit, po kështu a ki botë dënonë me kjura e shqiptarë, që shqiptarë me lonë pozitën e drejtorit, në kalu... Në fakt... Zakonisht e nëzojnë që atë venë e mojnë ka 15-17 vjetë. Po mëne që është problemi kryesor, shka këse qka do të punë që e banë, ta shok kjo kritikë edhe për ti. Nuk di së vjeti kemë posi drejtusi, po është kjo është biznesi jote, po mëne i, po kur e merë idén e dikoj tjetër, shoku marën e GAP-in me drejtu, si drejtori dytë, dhe i kalon 6 vjetë, pas taj nuk e din ma nëse jetu shku në rrugë drejt, nëse është dikoj tjetër që ka vullnet pak ma shumë, ka ide pak ma të mira. E po menoj që kjo e ka leju GAP-in që për 16 vjetë punës, 16 vjetë e pak, me qenë inovativ, për shkak se askur s'ka nejt ma shumë se 3, 6, 5 vjetë, edhe kushtë që ka ardhë i ri, ka ardhë me një elan 3, me ide 3, edhe kina arrit me nejt në kohë, nuk kina pas asë njëherë problem me financim, i na kohë një për organizatave ma aktive, ma të situra, ma të kërkura prej medjave vendore ndërkomtare. E po menoj është do shta është mirë se cili, pas një kohë me bo se një vlerësim ose me utërhjek me pa nëse ka nevoj për një këndvështrim tjetër ose një drejtim tjetër të organizatës. Kështë që e provoj. Une jëmë që kjevë shumë, une me 700 sene të marë, kështë që mu nuk më do këtë që punaj, une jëmë e fatë që pasionin teme më këthim biznes,
edhe nuk është e lodhna në farë kuptimi, kështu djegna ka një herë din, po ideja është e vërteqa që ka një njeri e mri një farë tavoni edhe të vynë me restartu. Për më kapë edhe në herë me këta, është një, si të mësë në politikë është vërtetu që mas 7 viteve, edhe tregjet financiare janë isin e hupin besimin në një lirder, nëse që ndronë më shumë se 7 vjetë, kanë vërtetu që koha ideale e punës drejtimi qoftë shtetit, një organizatës, një organizatëve qeveritare, një media, është nështë 7 vjetë për shkak se cili pastaj bim natë konforin tonë, do shta nuk e kem qatë energji që e këna pasë në fillim. Para ti e pota jehon a gjëgjallin, aje që shë spjegaj këtë sistemi që shpunojnë o jeqen në Kosovë, valoj kërë svida sot dush, me udhejsh një organizatë kjo qeveritarin Kosovë dhe me marë fonde për aktivitetet të cilat dikush i do këtë vullnetarizmi, adin, dhe që shme marë parë me busane pa parë, adin, ose garanta dhe ju keni posë kësi... Po, po menaj, si të mos pej sektorit publik kemi gjithë mund që si vretje se ju merë një pare belesh, ishtu. Edhe do shta një pej arsye pëse shëshëria civile në përgjësi në Kosovë e ka një namë të keq, është periuda pas luftës. Aja që ka ndohë është se cilin vend që delë prej konfliktit është një teori e bankës botërore që shtipare sa ma shumë, edhe nëse të kesh përdorët një pjesë e madhe tyre, s'ka kush ka jetë që atë. Për kjo pasaj e krija një farë kulturët të korupcionit, kesh përdorimit, jo sinceritetit në punë. Edhe që ka ndohë pas luftës është që OSB, banka botërore, organizatat tjera ndërkomtare kanë fut me miliona euro për shërin civile, nuk ka pasas gjerologari bankare, ka asjer njerëz nëse i takon që kanë themelu organizatat më njerën mas luftës duke shkru kërkesat e tyre me një letër thjesht edhe tu pajis pastaj me zyre, me kompjutera, me gjithë shka. Edhe pastaj shumë njësa pejtu i në këthim prunësi private. Edhe ka metë nështë ta kjo që shëshëria civile ose këto organizatat janë zhvatëse të fondeve ndërkomtare edhe nuk ndikojnë kërgjo. Po në fakt, shumica prej aty organizatave që janë kriju pas luftës, të se janë shu, në momentin kur ka pas një seriositet matë madhe dhe prej donatorve ndërkomtar, edhe një kontrol matë madhe, edhe ato që kanë meta është në tregje në organizata që për një mend janë angazhu, e kanë thonë kontributin e vetë në shëshëri edhe tash edhe donator të i besojnë. Mu i me thonë, në 10 vjetë e fundin, në institutin nga ma shumë këna pas kërkesa për donatorve me nam pështetë, se sa ne që kemi dërgu projekte, natyresh një në vëzhdash në apliku në projekte, por dikon 78% e financimit gapit, prej fillimit dhe i tash është të i se prej të njëjtëve donator. Po, normal, rezultati i punës edhe angazhimit ekipit ju e ka vua se. Te e përmenë që i punu në NDI, po a ki kryu shkollë për më marë me NGO-s, apo që janë njëri me punu në qësit punë? Është interesant për shkak se unë jam gjenerata e parë pas luftës që ka ardhë në fakultet, është edhe e dyta, do përthonë 2001-ën, kërë e këmë kry shkollën e mesme, në nuk e këmë ditë asë ka shëshëria civile, asë organizatat think tank, asë që mund është me studiu shkenca politike, në këmë kry shkencat politike, gjenerata e parë e studime në shkenca politike në vitin 2001, edhe nuk ka qenë, se ta e përmendet i pasioni, ato është kjo po, ka aso që thonë që gjeje pasionin tënë, që e ke gjeje ti, po ka dhe aso që thonë që bëndi shka, po ma vonë e gjeje më vullnetin në qka do që e angazhosh. Të unë është kjo e dyta, kur s'ku minu që studioj shkenca politike, na fatën e partë provime nuk jëmë pranu në juridik, vetë mja mundësi në fatën e dytë ka qenë shkenca politike, ideja fillestare ka qenë më pranu dikot 120, në fundi ndalë një 250 ose 70 që jëmë pranu, unë jëmë kohë në të mbi 200. Po pastaj studimet të më kanë pëlqy, përshka e këse shkencat politike... Nuk po, apo? Në Universitet një Prishtinës, po. Shkencat politike është një farë mundësie ose njëre në mësimit ku kur nuk e ki gabim ose kënë varët prej mundësie se asaj së si e interpretan. Pastaj kërë i kryta studimeve, vazhdova edhe 2 vjetë tjera një studim i ri, po është në Universitet një Prishtinës punë sociale, ju bashkova NDI-it,
pastaj u themi Lugapi edhe dola në institutin GAP. Po, aplikove qëtash, atër? Jo, kom apliku. Kom apliku. Gjithmonë GAPi ka pas thirjet hapura për, për punësim. Nuk e kom njoftu as skend në, në fillet e para të institutit GAP. Atëherë janë qenë vetëm dy publikime që i ka pas GAPi. Po jo, nuk e kom menu kur që kur të rritë në këmë bo një pjestari shëshëri civile, për shkak se nuk e kom ditë. Për shkak në viteve të nëllëta, kem pas një organizim shumë të mirë të shëshëri civile, për kërkush nuk e ka thonë që shëshata në Terez është një organizat jo qeveritare, apo këshili për mbrojtën e lirive dhe drejtave të njeriu, që menoj prap këto dy organizata, sidomos janë shembull jo vetëm për Kosovën, po edhe për krejtë Evropën edhe më gjerë, se si krijohet një aktivitet ose mekanizëm për me mbrojt njerëz në nevojë, siç kanë qenë viteve të 90-ta. Fatkeqësisht, pas luftës nuk ka një organizatë tillë me antarësi ka gjerë. Që shkanë qenë, për shembull, në Terez, këshili për mbrojtjen e lirive drejtave të njerëzit, atëherë, edhe pse tash e ka hub kogja shumë kredibiliteti mos luftës, po atëherë ka qenë një për organizatave që ka ndihmuar mbledhjen e dëshmive. Po jo, tu rrit, ne nuk e kom ditë që është shësia civile, ose piton të kërsh që ka të bësh, kur të rritësh, në kom u bo drejtarin e organizatës Think Tank. Më kujtoj si i vogët, atëherë baba në kom pas vozis të autobuzit, e kur më vetë këtë dikush, baba dërhyke dhe ke, është mirë më bo vozis i autobuzit, se në fillim të letë apo ka një punë, mire pagume, punë e shtetit, dhe sigurt. Po prapë u menaj, jemi asa ideja që edhe nëse nuk është qaj pasioni ati fillimit, nëse i përkushtuash se cila drejtë e mund të më të bo pasion. A i deshët e me qa kemi punu? Jo, po më nëjësi shkenca politike vetë në derë që në epshë nuk në institucionet publike, po unë asë njerës kom punu me kontratë në institucionet publike. Ski dasht, asë ski pas në gjafshëm? Nuk kom dash, përmendaj kom qenë me fat që kom fillu punën e parë me në NDI në kuvend, ne i kemi ndihmu kuvendet Kosovës, po jo me kontratë të institucioneve publike, dhe kjo pasaj ta kryo një farë lirije matë madhe për me shqit me, nëse me ndu ide të reja jashtë institucionit. Po dhe, që kjo është ideja, do nënë, me shku dikosh me hi me punu një farë punët që në atë kohë, kur po folti që ki shku, do në Kosova ka pas një farë bumi ekonomiku, ku në të zhvillu dhe ka pas kërkesa për të një farë profili. Me shku me ime diskat që u kone pa njohur, kur të këshu në retrospektiva, u kone me vendemi mira jo? Po, po menej, kur nuk e di që u kone marat vendim, po menej u kone me vendim shumë i mirë, përshka këse ndoshta dhe zhvillimin në organizat ku themelu si atëhere vendosim e dalë me kriju një parti politike, edhe ka njëhere të të më konë vendin e duhur, momentin e duhur. Edhe ashtu në bu nga drejtori GAPit. Edhe përmendoj tani, kjo më ka thonë në liri, kogjat madhe, edhe më zhvillu individualisht, edhe me zhvillu organizatën, po edhe një tash s'po më i më shkëput prej qasana, edhe pse e kom lonë GAPin tash gati e 3 muaj, prapë në media sociale, tuj se e bëj qatë farë punë, në që fjo këmë bo, nga me identifiku një problem shoqëror, edhe me mund me dhoni një rrugdalje ose qysh mundet më zgjidh, se dikon ka funksionu qështu, për shkak se është vërtetu prej këtyre raporteve. Në fakt, edhe pse jam shkëput fizikisht, prap që ajo psikologikisht, prap unë kam jetë mu marë me punën qështu që e kom bëhë në 16 vjetë e fundit. A qysh rëndi kosh në një vend 17 vjetë, qëka e motivën me shku në punë gjithë ditë? Po menaj, ajo që kam ka motivu mua është që për gjithë nuk e përsërit një të në punë dyherë. Të mënë është me hullëm të udi shka ose që është me bo kuptimin e bugjetit shtetit ma transparent, ma të kuptu shumë, po është procesi mirë për shka kësetit me nëmë për atë farë punë që me gjithë një zgjidhe pak matë mirë. Në është ati mera jo një vjetë dy me zhvillu, edhe është proces që rritësh të e kry. Për shembull se janë të punë manuale ku kryhen njërë përsëritshme edhe nuk mëson kur që prej sajna. Fatkeqësi për mjekeq, për shembull për mend, po ajë që përnon tërtimtari,
si blokin e parë, si 5-letin, njëjtë e vendosë, ose e qëllëshon dokumente, po janë disa punë ku nuk prek dy herë njëjtë i ujë, shtojnë është. E kjo është atraktive, për shembull se nuk lodhësh me u përsërit ose me u topit me të njëjtën punë. Edhe kjo më kam bajt gati 16 vjetë në GAP. Tjetra është si organizat, kem pas dyrë të hapura, qoftë në institucione, qoftë në media, qoftë në organizata ndërkombëtare, në media ndërkombëtare, po bashkëpunimin më të mirë, si të mos unë sa kam qenë 6 vjetë drejtor nga, po është me organizatat e IT-së, me sektorin e juaj, për shkak se aty e kom pa që ekzista një problem shoqëror ose në institucione publike, aja që ka për shoqëria civile, që këshyrë me dhonë rekomandime se qysh më zhjithë që ajo, po prapë thani nëse bashkëpunon me dikon jashtë këtë fushës, për shembull, si sektori IT-s, programerët, dizajnerët, ata kanë një farë mindseti ndryshe, për thotë që, okej, që kjo bëhet më lehtë, bëhet shumë më mirë, ose nështë ta s'ka nevojë, se edhe në shoqëri civile, nuk ka që jena larkë mënyrës mendurit të vendimmarrëse, për shkak se ata aprovojnë një ligjë, na japim dokumente në ta, po mundet me dalë dikush me thonë që hisë kena nevoj për shtë ligjë. Që ajo është përmënoj se anë ma i mirë, kur vjen dikush kret për jashtet edhe bën asë pytje bazike pëse kem nevoj për qita. Që ajo në përvojnë të me okon pashmonimi ma i mirë që e kena pasë. Në këtë formë e kem dërtu edhe platformën e bugjetit, shkak se kur kam qenë në ndjaj në kuvend edhe ne kishëm për detyr me ofru analizat të bugjetit dhe deputetve, edhe ishke kogja problem me kuptu ato Excel sheets që i shkojnë deputetve, që ishme lidzu ndarjet bugjetore, që ishme rritë të trendi, e patëm kryu platformën për që ishme nëzën shteti pare tona, ku njërë vizuele shihën trendet, ka ranje, ka rritje, me ngjyra, me topa, edhe i merë veshë se cili. Njëjtë të konë kërë e kemë dërtu edhe këtë platformën për premtimit dhe kryetarëve të komunave, përshka këse e që ka ndodhë ke kur këmë fillu në punën nga 2007-2008, kryetarët e komunave jepshin premtime, do të zgjidhi problemin e rrymës, pa ku anish përgjësi e ti, do të zhblokoj urën e Mitrovicës, pa ku anë përgjësi e që ti, ose pasi probleme ku nuk e kishin kompetenca. E që a kemë bosh, pas të i monitorojshëm, i mojshëm përgjësi edhe për atë premtime, atë premtim budalëm. Pse mi bu me karikatura ato vizualizimin e kryetarëve? Po mendoj është pak më atraktive për shkak se kryetarët e komunave, se te na kultura politike edhe kultura në përgjithësi është që ata që janë institucione janë të njerëz me krevata edhe serioz edhe nuk dëshirojnë me u dok me një pasqyrë ndryshe, edhe ne për mos me përsëri që ato e pa të më angazhu një artist ri El Gjaferin, cili ka bërë karikaturat të kryetarëve të komunat herë 2013, pas ta e ka vazhdu edhe ma vonë, edhe di që ka pas kryetarë komunave që nuk i ka pëlqy. Apo, a? Më kujtohet shpenda me të ukon me një debat në oksigen, e theke që ma kanë qitë gushën shumë të malë. Atë e në i kërsh mëra në pistofë, drejtorit parë. Drejtorit parë e këna bërë karikaturën kërë. Ka pas raste ku për shembull na pat padite dhe kryetari Unikut ai ka muftoi padijen që nuk e kena realizu mirë premtimet, po në fakt na leke me dyshu që nuk është ka i pëlqen karikatura. Po është kjo që ne duhet mi pa politikant jo si njerëz jashtë neve, si njerëz që duhet me u idealizu, po si njerëz që po me bëllë hajgare me ta. Po, për mëne, kështu, sepse kur të folë me sektorin e OEC-ve dhe kur të thu për komunikim, së dëmës këtë komunikimin online, folin pak shtu ma seriozisht, e qesin edhe anglisht, edhe tri gjutë, edhe e prezentojnë raportin, ashtu me asit tërma që se kuptan atin. Ju keni dalun qitë aspekt, dhe infografikat të cilat i keni bo edhe komunikimin me këto të premtimeve, po një të në ko, besoj që ka pas ndikim e ka audienca. Po, përmenaj, sot të edhe mas mirë të trajnime që i ban për media sociale është qysh me tërhjek vëmendjen e dikujt në këtë kohë kur je i mbingarkum me informacion.
Pjarroj shifrat e sakta, po ne mbrena ditës morëm informacion ma shumë se sa dikush para 20 vjetë, do shtë 10 vitin, se e hap telefonin, librin, mediat online dhe gjithë shka bombardohesh me plot informacione. Edhe tash, qysh me konkuru për vëmendje. Edhe ne ngap, sidomos prej kohës kërë kam qenë drejtor, kem fillu që përveç raportet 20-30 faqe, mi publiku edhe infografikat që të shëta dikush nuk e lexon këtë raport, nuk ka ko, po e she gjetjet kryesore dhe është i mjafton aq sa për me marë informacionin për atë raport. Po edhe ndoshta një 2-3 faqesh tjetër për dikon si vendimarrësi që nuk jam bashkë për nivel të infografikës, pas nuk kanë ko me lexu këtë raportin e pjot, po një 2-3 faqe tjera mundet me lexu. E kem shrizu këta infografikat, kjo prapë mendoj është që ky bashkëpunimi me sektorin e juj, se shpesh ka ndodhë, ne i takohemi me një designer, kemi punu kogja shumë kohë vetë fundin me Vegan Kadën, edhe me juj në disa raste, edhe kemi një ide, që më dhëmë bazike, po nuk dim që shme vizatu, edhe në fona vjen pasaj një design, ku edhe neve në befason që shumë a mirë se sa që ajo që na kena mendu. Edhe kjo bashkëpunim është që kur punon, shumë 5-6 mujë me një raport hullumtus, ti absorbosh atë shumë në atë materje, sa ma nuk e din që ka është mos me di që ata, ose në anglisht që vëtë the course of knowledge, kërë mësohesh me bodi shka, nuk e din që shmija shpjegu ati që shë e ke boti, se ke kalu që atë shumë me atë punë, sa që e ki vështirë me a shpjegu dikujna në terma bazik. E kur punojna me dizajnera, ata kanë qëta që e marrë dhe nëherë prej fillimit këtë raportin, e ledzojnë edhe thojnë qëto pikat njëve përna interesojnë si lajek qësaj fushë, edhe doko që qëto mund me tërhjek vëmenjën e publikot për atyre që si janë ekspert fushës. Edhe kjo ka funksionu këgja shumë, ne kemë pasë këgja shumë lezu shmëri, shëku shmëri, falë infografikave dhe bashkëpunimit me dizajnerë. Sa i përkrojnë donatorët në qëtë mënyrë të komunikimit vizual? Ka qenë problemi bi në fillim, përshka kësa dhe ata në vitin, që të kur kemë fillu na në vitin 2012-2013, jënë bazu në raporte, në të ka organizata që shku në raporte një që në faqe, shkën me standartit ICO-s, e publikon, e dizajnon, dhe rrëna për rafte, ose janë danë dikuj na për zyre dhe ato gjuhen, hudhën, poshtë. Pastaj ka qenë problemi bi në dhe ta që ma mirë është me kriju një produkt online, ku ka me qenë me qëndru të njetën që aty, jo vetëm i shtypën, ku mundët me hup informacioni. Pra ta, është dash në nëncemi ndërtu këto platformat, e ko që janë kështushme, për shamëll platforma për bugjetin, për komunat, për importin e veturave, janë platformat kështushme, për janë qëndrushme. Ato kanë me qëndru atë me një pagesë të vogël për me majtë këto webin, hapën. Po, donator tash nuk e kam problem me financu këto, përshka këse po e shofin që shumica aktivitetit është online. Nuk di sa është i qëndrushëm, nuk është e njëta si kur më mbledh dhe të vetë me një tavolinë dhe me bisedu e ndryshë është mjaftë dërgu qatë informacion virtual. Po në njëra që nga të funksionu të është, që është e vetë mja njërë për me shpërnda mesajën. E përmenë që keni pas bashkëpunim këgjat mirë me sektorin edhe kompanit e IT-së digitalin në Kosovë, po në në tjetër për një ojë që sa është rëndësishme me investu në platformat digitale për rrujtjen dhe përpunimin e të donave. Që keni marë që të vendim, që keni di që e vynë që kemë u bo? Ose pëse me bo ju, pëse me bo shteti e platformë budgetit? I bojnë, për tani momentin që përfundon financimi, nuk funksionojnë më ato platforma. Jënë bo, faktisisht, jënë bo shumë, Komuna Prishtinës e patë njës një platformë për vizualizim budgetit, nuk funksionon më, një aplikacion për vizualizim budgetit, nuk funksionon më. Ka pas asë platforma edhe për budgetit qytetarve, është një vegës, një faqë në Ministrisë Financave, po tash që zisa ko jenë nalë nuk po publikojnë kërgjët të re. Fakt,
ne me financim gizit për disa vjetve, ke marrë komplet platformën tonë, edhe infografikat, edhe dizajnerit nëse i shikon. Këto vizualizime që i bën Ministria Financave duken si me qenë gapit, përshka këse i ka bojt njëti dizajner, okay. Vigani. Se i patin marrë modelin që ne, patin zhvillu, patin fillu edhe Ministria Financave, po fatkesisht nuk po e qojnë deri në fond. Qysh kem fillu na me bashkëpunu me organizatet e IT-së dhe programer, u kohën këtë rastësisht. Para shumë viteve në pa të ofru Flask me bashkëpunu për me kriju një webfaqe online, si pas modelit britanik pa du dhe i nuk, këta do ishin me bo informatat zyrtare pikorëgë, ku si se la kërkes për qasën dokumente publike bëhet online, për gjithë gjithë një zyrtare publik këthejt prapë online, edhe tash, nëse ne kam qatë dokument, kime pas edhe të edhe, pa pas nevoj me bo dyfishim të kërkesave. Edhe pastaj për me kriju qatë platformë, na u deshke me marrë ligjën dikon 7 faqe, ku një për ligjeve matë vogla që kanë egzistu, ligje për qasën dokumente publike, edhe mi këthy hapat me një formë të algoritmi që sistemi me funksionu automatikisht që unë e dërgoj një kërkes, pastaj pres 7 dit, e mas 7 dit e nëse se marrë përgjigjen, aty o blokoj shumë dhe ligje, se nuk ishke hapa konkreta, do të me shku me bëllë një ankes tjetër, a do të me shku të mbës personi, a me shku në gjykat, edhe aty e pata kuptu që shumica e ligjeve nuk i kanë qëto hapa të zgjidhë mirë, përshka këse janë shkru, shkele shko, edhe nuk t'japin t'i përgjigje, t'i mundesh me marrë një ligj, edhe më kumë profesionist i fushës, edhe mësë me kuptu qka mas hapit parë, ose qka mas hapit dytë. Edhe pasaj ka qenë edhe një nismë e financuar për JRBF, cilë në kallë heqë Bertar Nika jatë ko, për me i pajis organizatët ju qeveritare me njohuri të edhe me vendosë në kontakt me personat përgjegjës të sektorit IT-së, duke i dhonë edhe licenca, sidomos Microsoftit, për me i përdorë, përshka këse aktualisht fatkesisht në shumicin organizatave, këtë këto produktet e Microsoftit janë falsë, përshka këse kushtojnë shumë, edhe aja që ka ndodhë para disa vjetë në veneve diktatoriale, nëse Putini ose Lukashenko në Bielorusi nuk ka pasë këmi u kap një jeqëje, fund fundit ka thonë një ka shfrytëzon licencën falsë të Microsoftit. Edhe kur e kanë pa këto organizata donatore, kanë thonë, okay, ke qëto vende ku shoqëria civile nuk mundet me ble këto licenca, ne japëm falas. Edhe atëherë ne patëm përfitu shumë licenca prej këti projektit. Pastaj kemi rënë kontakt me njerëz tjerë që të na kanë ndihmu si me zhvillu këto. Ka fundi, kur u njoftova edhe me mërgim të hanën e gjirafës, e patëm ftu me ardhën bërë të këne, edhe na ka ndihmu kogja shumë ide se qysh mundën edhe nesër si gap me punu, po edhe qysh mundën me u thjesu do sene, me u bo ma të leta, ma të kapshme për. E përmenë një legjë për qasin dokumente, ase, so ashtirë së në Kosovë me marrë, me pas qasin dokumente në informatë, pas një status para 7-8 vjetëve, që ma shumë dërsta që e këshë qitë, që e këshë lypë, qasje në një dokument në zyret policisë më do këtë ke, edhe një këmëshi joti kështë lypë rrymën aj i pastrimit kimik, që ja këshën fakturu me paushal, e këshën lypë qasje në dokumente, e dësha bërë sot me shvizurosë me dhejtë, atë kanë këtë përgjigje, jo? Jo, s'ke marrë kërë përgjigje, problemi është që tash me krimin e agjensisë për informacion, përgjegjësia e institucioneve është rritë përshka këse përfikrohen dënimeve monetare zyrtarë të përgjegjës. Për para ka qenë kogja vështirë me marë informacion praposht, edhe fatkesisht edhe pse kjo qeveri aktuale ka premtu transparencë radikale në shumicën e rasteve informacioni është i mbyllur, ose ja që ka pëndodhë është që nuk di kush për të regon me i rishikuve faqet edhe me pasve faqet të reja, për në fakt që janë të bosh, janë shumica informacionit vjetër, lijet jashtë webfaqes, në Ministrit Financave nuk mund është me gjithë raportit dhe bugjetit asë njëherë ma prej kur është po faqja re. Agencia Statistikave shpenzoj me mira euro për me kriju një faqe ma interaktive të statistikave. Une jëmë të posë kogja shumë probleme gjithë informacionat të. Pa e këshurë e emrin?
Emrin. Sovaljone emate. Që e ke rëndësishme me ditë. Që e ke me ditë. Sa grona, sa valjone. Qëja, së të duke inovacion që kja? U knaqën. Ka po, po, unë nuk i bëj fajtor institucionet, kompani që punoj me institucionet, përshka këse kompani publike që jesin një thirrje për aplikime, për me bojë faqën e rejtë asë kësë ose Ministrisë Financave, për nuk japin specifikacionet e dura se qka po kërkohet. Qka po kërkohet, po. Ne, në këto rastë, për shembull, tregohet përshka këse mërgimin animat të probonë, kur kishëm këso raste, ajna specifikon të qëfar teknologjia dhe të më përdorë, koha reagimit, gjithë shka këto. Dhe më kujtohet që një aplikacion të që dojshë me zhvillu nga për pjesëmarin e qytetarve në vendimarin komuna, mërgimi na të tajzoj si ta bëjmë në rëthirjen për aplikime. Po kur e bëmë, e pamë që bugjeti që ne e kishim, ishte shumë i vogël në krahasim me kostën e asaj. Po pastaj e kuptuam që edhe Ministria për Qytetit Lokal është duke e bëtë njëjtën, po ata thirrjen e kanë bërë vetëm me bërë një aplikacion për pjesëmarrjen e shtatëve vendimore pa i specifiku. Çka qyshte? Këto, e pastaj na i dhanë dokumentacionin, thashë nëse po e bënë, bënë me bazë këtyre kërkesave. Pra pa ta vazhduan pa ta, nuk dinë nëse është zhvilluaj edhe pse 4-4 vite. Sa është që ke... Vetëm të qasë në dokumenta publike se me të bërgjë nështë është mund ka rarë asti me edhe pse kam qenë edhe drejtore edhe si vëllum tuz me dërgu kërkesa vetë në shumicin e institucionëve. Edhe problemi është që në shumit nësi qytetarë për jashtë kanë herë nuk e dinë që farë dokumente kanë institucionet, ma nda se s'ka një procedurë të punës ose një transparencë që me thonë kjo është lista dokumenteve që i ka në pronësi se cilë institucion. Momentin që e din që e ka atë dokumente, e kjo pësë është e nësishme me përmen një shembl, ne nuk e kem ditë që se cila komun e ka një lojt në raportimit bugjetor quajtër kartela analitike e kontës. Edhe shumë vite më herët, kem parashtru kërkes për qasjen dhënat bugjetit komunës Mitrovicës, edhe kër ka shku hullum të si jonë me marë formë printume, ata ja aksidentalisht ja printojnë ato kartelën analitike të kontës, në për herë të pare kuptum që ekziston mërënda një dokument ku së cili shpenzim, së cili e hyrë, ku është bo, sa ka qenë qmimi, ku është ka bo në cilin vend, edhe atë mundu shme pa pastaj cilat restorante favorizohen në komun për Prizrenit, cilat pikat karboranteve, këto për përmendit që kanë herë nuk i dim, edhe që e kam rënda. Po, edhe kur e dim, shpesh nuk na japim përgjigje, ti ke punu në birë më herët, është do 3-4 vjetë birëni me prit në përgjikata për me marë listën e shpenzime të zyres kryeministrit atëherë. Edhe kur ta mesh një dokument tilë para mas 3-4 vjetë, edhe nuk ka qatë gjilirë. Ne patëm kur ku qasjo në listën e aseteve që privatizoheshin në kecë, që ka ta në nalla drejti, këtë mas 5 vjetë, kur e morëm pastaj atë listë, e pam që edhe 3-4 hidrocentrale dihen fut listë e privatizimit, edhe pastaj ju nisë rasti gjyqësor, që ju parashkru shumë avon, më thonë, kur e ki qasjen këto, mund është ndoshta do kesh përdorime me i stupu shumë më herët, po prap fatkesisht po vazhdojnë kjo problemi i mungesës qasjes, apo përgjigjes së institucioneve për me ofru informacion në dokumente zyrtare. Po, a ka pas raste kur keni marrë informacion, por ne keni pas çastin dokumente që po çajo nuk ka pas dhëna të sakta. Po ndodh shumë, po mendoj problemi më i madh është se edhe kjo është një varë logjike e punës që nervozon kur je jashtë, sidomos juve sektorit të IT-s, po shkruhet dokumenti në Word, printohet, tani skenohet, edhe shumica informacionit hup ose e shëtëzit të ullirit pasaj për menzir informacionin prej fotografi, e kur skenohet bëhet fotografi, edhe kena ndodhë shumisë në raste, ose në raste kur zyrtarë publik nuk e regjistrojnë si duhet, për shembull, ne të shironi me ditë para shumë vjetë se cila është mesatarja veturave që importohen në Kosovë, prej kajt po importojmë, qëfar lojë, a është Mercedesja, VW-ja, apo vetur tjetër që blihet ma shumë, a janë ma shumë benzenës, a dizel, edhe kërë ke marrë dhanat prej Ministrisë e Transportit atëherë,
sistemi që ata kanë përdorë, kanë që se cilë zyrtar bikat zhdoganimit, ka shkru me dorë, për shembull, dikush e ka shkru Mercedes, dikush Mercedes, dikush delëshën pastaj 500 mijë lojet Mercedesave, edhe dhanat kanë qenë atë të kontaminume, sa që nuk mund me i përdorë, pastaj u desh me punu me ta që me pas një drop down list, ku jo se cili obligohet me shkru, po e zgjedh ato, dhe pastaj u patin pastru këto të dhana. Po ndodh që ti merë informacione, ose kërkon informacione, po nuk e merë ata që e kërkon. Edhe pa ta thonë me një debat në Dokutek në Prizren, ku ishke pjesë marrë sot atëherë, ish ministri i tregtisë Verdar Nikaj, për shkak se janë disa që kanë marrë kontaktet, varësisht prej punës që kanë bërë, si kur Bernardi, që kanë marrë kontaktet me shoqëritë civile, me sektorin e IT-së. Edhe po thonë që ëndra jam është me hinë një javë në institucion dhe ishme marrë këtë që ka në për kompjutera dhe me analizu. E po thotë, ta unë jam që aty, ta po të kalzeta që s'ka kur gjana për të. si janë ato mdjellë qaqë. Po ne, unë e kam kështë një shmithon, të spëllu mi thonë ëndër, po një wish list, kështë adin, me thonë, është që me marrë di konstituja dhe disa të tjerë që i një, edhe më mshenja 2-3 muaj dhe me mapu këtë proceset e qeverisë. Sepse nuk mundu me digitalizu diska që ka se existan. Adhe, në nëshë isha iniciativa të për open data ato, po qysh për dëshmonë dhe të sot, nuk ka proces. Adhe. E bile dhe sot, dhe isha me të po ma pyjtje ma vonë, po ma se vesh e falin që të. Isha, pa më nëmë me pas mundësin, me gjeni donatorit që e financon një qësi aventurë, për thëmë, ku të hene ma pon këtë proceset edhe i thirë këtë qëta që mirë me shto sene edhe një fa forme me shvizu që të zhvillimin teknologjik të AI-it edhe me kriju një sistem donë, unë menej që se Estonia o konë shteti parë në botë që e ka bo qeverisjen digitale ato, unë menej që na kena potencial me një rritë edhe komunitetin që një edhe me aftësit që besoj që i kem, me bo qeverin e par me AI, që e pyjt qysh me bo qëtë proces, a i ta këthen dhe qysh me marrë lijen e kjerit, adin ti qëtë hapat edhe ta automatizën. A ta me menja që muj me bo qësi? Në fakt, ka njësë më tjilë, me një projekt që e pata për të organizatë Amerikane për nevojt USAID-it, më ra me vizitu ose me bisedu punën e tina në qeveri me Valdren Lukën, i cili tash është drejtori Hello Care të Celebrate, edhe cilët e kanë shpik një teknologji që është unike në botë, sa i përket përdorimit të AI në healthcare, apo në shëndetësi. Edhe ai ma demonstroj se qysh e kanë implementu në Florida dhe në disa vene tjera, shkak se shtabi ose headquarters të Celebrate janë në Amerikë. Edhe atje janë duke implementu atë program, po përmes AI ti mundesh me pa pacientin nëse është duke ofru për me ra në tokë prej shtratit, ose nëse ka nevoj IVF, kjo marja e IVF, pja rëj shqip, kërkoj falje, infuzionit, nëse duhet e ka kohë me marë ose është ka shpenzohet, edhe ato kamerat e Celebrate që ne këna po kumenu që vetëm ajo është puna Celebrate, për keme Hello Care ish është platforma. Platforma. Po menej, edhe ma keqë është e ka pas financim prej, nëse s'ga bëjt pej një organizatës visrane, që me kjo teknologji më përdorë në dy komuna, në Lipjana dhe në Fëshkosovë, ku me një anto ambulant, ose me një shtëpi, me një fshat Lipjanit, ose të Fëshkosovës, kështë ka dojtë është aty më është menajt një motër ose vla medicinal, edhe vjen një mushur, edhe automatikisht mjekut në qenërën kryesorët mjekësisë familjari del në notification ose njëftimi që pas tre pacientëve që i ketu të prit në koridor, i katërt është në fshatin XY, edhe prej atje motër medicinale ose vla mundet me kontrolu temperaturën edhe me pat pajisjen, cila automatikisht i përcjell parametra shëndetësor tek mjeku dhe prej distancës mundet me përshkru formën e shërimit. Pa. E kjo është e mundshme, zyret e Hello Care janë dikon 300-400 metra larkë qeverisë, për fatkeqësisht nuk ka pas interesin, përveç kësajna ministria
e shëndetësis ka dërgu letër të këto komuna me thonë që duhet me stopu si proces për shkak se digji nuk e parashe këtë formë të mbledhjes së informacionit shëndetësor. E kjo është problemi kryesor kanë herë që bëj hajgare shpesh në media sociale që mos ta kishëm dollëzime administrative e kemë të përparu. Shka ndodhë është të e kini ide shumë të mirë, thonë po është në kundërshtim me dollëzimin administrativ ose me ligjin, por nuk i shkon mendja kërkosh me ndrua atë ligjës atë dollëzim administrativ për mi hap rrugë proceseve. E kjo ide që e ke përmendur është shumë gjatë e bome edhe për komunitetit brenda, edhe pse për shëtën tim a mirë për zhvilluës të AI ka pak kapacitet e Kosova. Këta në selaborët më thanë që janë duke i marë trajnëherë prej Indijës që mi trajnë unë stafin këto tek ne, nuk dinë nëse po për mirë që i për shpërndoj këtë informacion që mi ka thonë në mirëbesim Valdrini, po fakt ishë shumë sa një mirë për me shku me pasë si funksionan kjo sektor. A hinë në atë dhomën e izoluar? Kjo, po. Që e kam fusht? Po. Zero. Po, në fakt e poshtë, ishë ajë modelit që të rekonë që funksionan shtrati, kamerat, pajisja. Është fascinuse, do në me po që ka po bën solaboreti, do në Davinet Bëtysit, në Ndërmars, kështo very high drive, edhe Valdrini që është shok juni edhe puna, po kur hinë me po aty që avu ndjenë vojza të reja, do në dejnë në nivelin hardverik të intervenimit, e shë që për një me ka mundësi me bo zgjidhje, po vynë që kjo vullneti, ose mendësia kësha thonë, jo me stupu, po me jep hapsin, me zhvillu me bo. Për në njëjtë, edhe kur ka ra pandemia, kur nuk u dike se si në zonë, sa të katë me mësu, e di që mërgimi, ermali, janë afru, pra bëna qeveri që mi kryu një platformë, për shemë platforma Gjirafës për dorët, jo vetëm Kosovë, edhe në vene tjera, e për nuk ka pas vullnet që më shfrizu kjo një uri që është mena vendi, edhe për senet, si kur këto që këshin mujtë shumë a shumë me përmirësu. Qoftë të dhënë në shërbime publike, qoftë marin e tyre, po tash aja që ka ndodhë është që për me mbyllë një numër fiskal të administratat atimore, do është me shku në komunën ku e ke hapë, pasta e da të thojnë një shkohën në Prishtinë, mërë një dokument tjetër, komplet të procesi është. Po du me shëtëzu këtë përvojën tonë edhe me bo këtë që si pyjtë, pëse që kjo ka trahur, pëse është që kjo monstrëm, shpagit, shumë i thonë, e që të një procedurave, ligjeve, gjanë, e patëm mërgjim Prishtinën e trektistë këtu në podcast, edhe tregoj këtë që është një zyrtarë komunali, ka thonë dushmi ndru dritarët, mi këthy kështë, edhe aj e pyt atë arkitektin ndërkomtarë, së ka të shmen thirë ndërkomtarë me vojtë, thëtë, a mojën e me ndru, aj ka thonë, të mund është me ndru, se jo tja është, po ma hek e emnin temë që arkitekt që e këmbo, e këtë arsa unë isha me desë arkitektin dhe soj zyrtarës komunale. Pse ndodhin qëtë sene? Fatkesisht, ndodhin në shumë fusha tjera, që ka thonë Kunica për 100 vjetëve, si njerëz mashina, që në momentin që dalën për jetën vejnë struktifioneve të dokumenteve zërtare, nuk ditë ma që ka me bojë, jesin si kërëta robotat pa logari ose pa komandë. Njëjtë ndodhë të organizatë e shërë civile, ka lëzojmë themelusit e institutit GAP, atëhere që kur kanë shku me dorëzu statutin për me themelu një think tank që ka për synim influencimin e politikave publike, ju ka kërku me ndryshu statutin se nuk ka, nuk lejo në jetë qëtë me influencu politikat publike, vetëm se ju ka tek një zyrtarit aty me thonë që kjo zban. Ta shpini këtë shumë në ARBK, Agjensinë e Regjistrimit Bizneseve, dalin asë kërkesa që nuk kanë kur një fare bazë ligjore të i kërku, ose me nënshkru dokumentacionin me ngjyrë të kaltër se zeza zban, ose me notarizu me ardhën dhe medusi ose drejtori kompanijës prej Amerikës ose Belgjikës, me notarizu dokumentet në Prishtinë, që atëherë me fillu procesin e regjistrimit. Edhe me që logari bankore. Si po, asë kërkesa ku ty vetëm të vështirësojnë edhe të nervozojnë, ose ata që këmë shkru shpesh një pako të ki përvoj, po me bo me funksionu me postën e Kosovës, me mardi që ka përmes doganës, e shesa mbra pa janë, përshka këse asë ka pagesa elektronike, postjeri nuk të abjen malën që e ke përësi, për të abjen një letër me të kaldu që shka mere në filan venin, se të ka ardhë pako, ja. Se sistemi pagesave nuk është online për me pagu që a ime të aprut nështë. Shumë sene këshin mujtë me letësu, aje që ka përndodhë është janë kryu shumë ligje dhe barriera të mënu me i nalë kesh përdorus, dhe në fakt e kena kurthu vetën në gjitha antë, shkak se ata që
aproape pikën e kundërt se ai drejton ligjit njerëz të shtremt. Këtë ligjin jo si numi drejtu njerëz të shtremt, po fasha ka ndodhur është që ata njerëz që vetëm janë këshpërdorues din me i gjithë këtë loopholes në sesin e legislacion, e që ka ndodhur është ti bllokosh pasaj si shtetë se një këshpërdorim që ka ndodhur në herë, këshyrin pasaj me stupu edhe e blokojnë këtë sistemin. Po mënej, është këgja shqetsuse që Agencia për Regjistrimin e Bizneseve e promovon në shkrimin e memorandumit me Agencinë e Inteligjencës për ndarjen e danave biznesore, që është një sinjal këgja i keq për donatorët, veç pëse dështë ka qenë një kompani që i ka shfridzu këto loopholes, edhe pëse nuk ka kërgjat keqe nëse ti lënë loopholes edhe mbrenda ligjit një kompani ose një biznes i shfridzon ato. Po me dalën me promovu që tashë të utje Agencia Inteligencës ka me pas qasje dokumentacionin e bizneseve që registrohen, është këgjani farë sinjali i keqë. E tashë të e ki një legjë, për qaj nuk mjafton, edhe i shë për zodet të institucionet njëtit qëtetë, në nëshkru me marandu me mirë kuptimi, se qysh me kanë me bashkëpunu. Më mëra për një organizat me bo një hullumtim për sistemin e statistikave, edhe pse ligji obligon që këta institucionet mjë dërzu dhana, për shembull ASK-s edhe BÇK-s, ajo që ka ndodhur që do të më shkruaj me lut falonin nëse është drejtoriare BK-s, me boni me memorandum mirë kuptimi që këto dhana që ti i ke me mi dhamë me mua, njëjtën do të më bëj me ATK-n, njëjtën do të më bëj me agjencinë e regjistrit civil, doganën, edhe tash ka ndodhur që këto institucione kanë dhënë dhana shumë të mira në vetë, por nuk kanë sistem që ishte me një vend një analizon trendet ose mundesh me politika që i nëzër shteti me i bazu dikon dhana dhe me pa shkove qenë impakti i krejt asaj, përshka këse si cilë instacion funksionën si një shtet në vete. Po vre nuk ka një që me thonë një qender ku i lezënë, gjithë mund kishët kjo që raporti progresit që një qëtë të këtujnë të gjithë të ratajni dhe ka një fusnotë aty dhe dhonat janë mënë nga gjithësia statistikës e Kosovës edhe nuk janë bashkë cakla. E të të natë një politikanë dele merë dhe thëtë a e kena ledzu, e kena morë parasysh dhe kjo do tjetë të prioritetë. Dhe po mdoko që kjo vorbulla e bazimit vendimeve në dhonat gabume nga ka pru me kryu halo ma shumë gabime dhe aden tash aden kur po aden që se botë registrimi i popullsisë, se ushtri që sa, kanë me në dojtë dhona këtë kontra asaj. Në fakt, në registrimi i fundi i popullsisë ka ndodhë vitin 2011, unë jam i komunës Kamenicës, dhe prej atëherë, përqindja popullsisë ka radikon për 40%, do më thonë, ka të përgjysë më pak banon Kamenicës, sa që ka pasë në 2011, po mostrat e hullumtimeve dhe krejt bazohën në numin e popullsisë vitin 2011, kështë që nuk ka kërgja më të sakt asë një anketim nëse përdoret ajo mostrë e vitit 2011, përshka këse relacioni popullësijës pe atëherit ka ndërru kërgja shumë edhe anketa do të me ndryshu, për ti nuk e din nuk e dhona të fundin se cilin fshatë edhe në qytetë. Po fatkecish kjo për një këllon në bugjet tani, në ndorit të bugjetit, sëse fatkecish që për ndodhë që për ndodhë bugjeti me ndonë numra fiktiv, edhe ty tani përfëndojnë Prishtina me pas një bugjet tipët vogëra, mbi pullume, mbi ngarkume me këtë senën. Saktë, është, së të që i vonohemi, këtë vetë ka qenë moment i fundit që Eurostati me i konsideru dhanët e Kosovës si kredibile, ta shetutje, së të që i vonohemi, nuk i kam i marë parasysha po me kredibilitetin që duhet dhanat që publikohen prej ASK-s, përshka këse nuk e kemi qatë infrastrukturën bazë. E fatkecish kjo është përshka këtë problemeve të prokurimit apo mos seriozitetit qeverisë. Po shumica e vendeve cenzusën apo regjistrimin e popullsisë në këtë formë kanë pas për herë të fundit, përshka këse gjithë shka ka me kalu në mënyrë elektronike, ku si cili qytetare ka një footprint online edhe dihet ku shosh, për nga është, mosha, gjitha këto tjera. Përshka ne para disa kur isha nga pëse tash prende, po thamë ne, publikuam statistikat për Kosovart që jetojnë në Gjermani, edhe fatkesisht Gjermania ka për 524.000 Kosovart dana shumë a detajume se sa ne që kemi për 1.7 ose 1.8 milion banor në Kosovë. Unë personalisht më në që Facebook i koma shumë dana për njëve se që ka shtipi. Po, fatkesisht ata nuk pindojnë nështë ta me geodata ose të edhe ma mirë, po unë jam shumë i sigur që
edhe pasi ndodhe kjo me skandalin me Cambridge Analytica, nuk pëndohën atë dhana as me hëllumtus, po fakt Facebooku dhe media sociale garan kanë ma shumë dhana dhe ma të sakta. Në fakt, kjo metodologi e footprintit online apo dikimi që janë të online, po përdore gjithë një ma shumë. Është një libër shumë i mirë i shkruam Everybody Lies, dhe ai ka bërë një hëllumtim ose ka ardhur mri me parashiku rezultatin e zgjedhjeve në sesionin e shtetit të Amerikës kur fitoi Trump me saksi kogja të madhe, shumë më shumë se sa Nate Silver dhe të tjerë që e kanë fare kredibilitetin në parashikimin e zgjedhjeve. Edhe kjo çka ka bërë që ai ka vërejtë që online njerëz po janë më honest ose janë më ndersh, më nëse ai i vje marrë me thonë ty për shkak që ku me votu Trumpin kur të shkosh ti me anketu, nuk i vje marrë kur të jenë para kompjuterit me abo like një postimit për Trumpin ose për me hullumtu. Kështu që për mes kësaj metodologjie online kam rri me saksi ko gjatë madhe me të shmu se cilin shtet sa vota kam i marrë Trumpin edhe që kam mos gjellë president. Mënoj, edhe kjo është e ardhmja, po mënoj, edhe këto anketat që dalin mi vena për shpia, nuk janë aqë sakta sa që kishë mujtë më kona një tool i tilë online me më përdore. Fatkecisht, ose këja është kogja largë për me i kalu në këto metoda. Për mëndaj, dhe përmende më herët, ne si shteti vogull edhe i ri, i në konë pozicion kogja të mirë, nështë ta më konë një Estoni e dytë ose ma mirë. Njëherë për ta pasë një shkrimi, di që më pat e komentu që ndoshta një për arsyeve pse ne e kemi internetin matë shtrirë në krasim e këtë Evropën, bi 98% e këtë vendbanimeve kanë qasin internet, është përshka këtë diasporës, edhe kjo është pasi nevoj për me shtri interneti, për me fol me familjarët jashtë vend, edhe pse e qka është shesu, se është shumë isa njerëzve përdorin vetëm për komunikim, jo për mundësi tjera, për shama që t'i ofran interneti, teknologjia informative në përgjësi. Për patalizu një shkrim dhe i ka në mes, se që është Estonia, pas pavarësimit, ka kalu me hapat hafshëm në digitalizim. Edhe në atë ko, ka qenë vetëm një linje telefonisë fikse në Ministrinë e Punëve të Jashtme në Estoni. Edhe Finlanda ka qenë proces të kalimit për sistemit analog në sistem digital. Dhe ka thonë Estonia që përta jepë komplet infrastrukturën të me analoge, të vjetrume, përdore falë. Dhe ka thonë që nëse Finlanda si do të me ndryshu mas 5 vjetë edhe neve na do të prapë me ndryshu, pëse me kalu në analog, kur ne mujna direkt me shku në digital. Po mëndaj, ne këna qenë pozit të mirë, që qoftë energjien, qoftë shumë procese, kërë ndërtu institucionet, mësë me pas nevoja, më ndërtu prej fillimit, që ka ndërtu, për shemëll, Shqipëria ose Gjermania, 1800 dhe 1900, për me kalu komplet në sistem digital. Qështë e pa do digital bërë në Shqipëni? Doon, ata kërë ka kalu në telefon, me këshu televizor në telefon në Shqipënia, doon, ka qenë inovacion në këtë botën, jo veç në këtu në rajon. Po ka qenë qaj guzimi i atëherë drejtorit të top channelit me vendosë dhe me bodi qka. Dhe të na ka pas, po të na pevrena edhe me qeverisje në rej, që po më ngonë që kjo leadershipi, vendimarja me prej diqka, dhe me thonë, hej, që kjo është vizioni. Dhe në përshamon e qita një status, është a bën me ditë ku është premtu që kena me hinë lojra me zëtare 2030. Pi ku du që është prioritet sporti ose diçka, sepse pi doni 200 e diçka milion euro. 250. 250 milion euro. Aden, a ka bodi kësh një farë matematike se aja vlen me eshti dhe me bu një gjatë tjilë, përshka këse, kejt parametra të regun që kina prioritete shumë atë mua dhe me tjera. Aden, edhe njës për thë, aden me njerë për jo efekti Facebookit te kunder sportit, të kësi, don, jena të folë për parametra logik bazum në dhona, edhe me zhvillu. Unë e përmenej që ambasadë amerikane kërë e qiti me matat ajrin e ndotën, ajo ajrin e ndotën që 50 vjetë në Kosovë, po këta e qëtër në tash njës janë njësën mu vedisu, ajo po plena pompa termike, ajo pe ikim që myrë njëtë edhe me kërë lemrësh njësën njës të infektum, atë njën njësën njës mija pak rëndësi dhona, po na nuk kina një farë sistemi.
Në fakt, edhe kjo që përmende me macë të kualitetit të ajrit, vetëm aja që ka ndu ambasada ka ndryshu si jelën e qytetarëve ndaj ndotje së ajrit, nështa për 360 shkallë. Po, para se me ndu ambasada, ka pas nisma për komunave me ndu, atëherë Ministria e Mjedisit ka dërgu ankes, edhe ka kërsnu me padi që vetëm Ministria e Mjedisit është institucioni që do të me matë ajrin, edhe nuk do të me matë kërkush tjetër. Kështë që ti nëse do në shtu ndërtesë të unë dhe me ndu një matë së ajrit, në basë tyre është ilegale me publiku, dikon në internet edhe me matë, që është budalaki e madhe. Për fatë është ambasada që nështë nuk e vetë këtë barë budalaki e të Ministrisë e Mjedisit edhe e matë, edhe pse tash ndukët edhe komuna edhe agencia për mbrojtje mjedisit i publikon, për nuk janë qashtë për dërshme si kur kja e ambasada. Se përmënoj, kanë herë vetëm një edhane tilë në mjafton që me ndryshu komplet sjelin e qytetarve edhe institucioneve për një problem caktum. Sa kanë ndiku raportet e juja, qëto të premtimeve dhe tjera, me ndryu shprehin e qytetarve? Premtimet kanë, nështë kanë shku për te jasajna që kemë prit, se për para, kër i monitoreshëm me jetën në Kosovë, premtimet është shkëshëm me lapse letët, më thonë, në për komuna, e me pa nësë është nërtu një hur, nëse një rrath rëtullem është të ndërtu ose jo, pas ta i mbashën për qesë në debate publike kretarët e komunave. Kërë ndërtu në platformën, fillimisht platforma ka qenë me përqindje, për shembull nëse një kretar i komunës ka dhonë 10 premtime dhe ka zgjedhë 6, delke 60%, pas ta e pam që ai i vitijës që ka dhonë 9 premtime, delke 70%, krasë e kemë këtët Prishtinës që i ka dhonë në 100 premtime, i ka realizu 60%, po me përqindje delke ma pak se këj vitijës, janë nësën komunë dhe pasaj mu krasu, edhe e ndru metodën e lametëm sa janë përmbush, sa janë fillu dhe sa nuk kanë fillu ende. Po e që ka pëndodhë tash është që në vend se na me shku edhe me pa që ka ka ndodhë, momentin që kryetarët e komunave e kryjnë një premtim që e kanë dhonë, na dërgojnë informacion me fotografi, me të shmi që në momentin kur ta bëni rifreskoni premtimet, me qitën edhe këto, dhe në fakt në komunën e Prishtinës, aja që ka ndodhë që me listën e premtimeve që ne ja kënë dërgu, që ata me shkru vetë që kanë realizu, që aja ta shpërdorët si metode edhe për me matë edhe punën e drejtorve të drejtorive të ndryshme për me majtë përgjesë se cilin se që ka ndodhë. Natyresh ne nuk e marëm 100% sakt raportimin e tyre, po shumë a letë pastaj me verifiku një informatë që të vjenë, se sa me shku dhe me gjeti. Qështë është trendi kështë në përgjësia? Përcojnë premtimet? Po, mënaj prej vitit 2007, kër ne e këmë fillu me imitoj premtimet, përqindja e realizimit premtime o rritë dukshëm. Për ata, po mënaj, pak i ka meritat shëria civile, mediat, pak i ka meritat ligjës gjadorë në nivel lokal, ku qytetarve e le janë shumë ma letë me ndërru kretarën e komunës. Shumë nësaj nuk është i knoqën marës 4 vjetët, që ashtu që ka ndodhë për vitit 2013 e tutje, e dënën me votë edhe e bjen tjetërin, edhe pra ta nuk kam e tas një bastion i partive politike, për jashtë të fushë Kosovën, që Rrim Berisha ja ka marë dorën, spihup kur zgjedit, po në sesilën komunë tjetër, nuk ka asë një parti që të mundët me thonë që kjo është komuna jame, edhe e kam të sigurët për shtetin, për shkak se ligje për javlion qytetarve me i ndru. Edhe ata jo pasaj për rritë realizimin e premtimeve, për dhe e që ka ndodhë që është kriju një farë kulturë pak ma mira i parasër se me dhonë premtimet, përshet cilat jetë mundësit bugjetore, problemet e komunës, dhe nuk pojapin ma asë të premtime që ta zgjidhi rrimën, pa pas përgjësi e që ta zgjidhi rrimën. Po, këto raportet e juja dhe hurimtime që kanë zirë në pa, nuk është që janë pranu gjithë mund për gjithë kujna? Jo, për mënej, fatkesi shumica aty dhe nuk jenë pranu. Pa e që ka ndodhë që nesin think tank, ose mënyra që funksionon think tank vendet tjera, është që unë e kom një ide dhe shkaj direkt e vendimarsi dhe aje merë pas taj ato. Po përshkak se të na mungon ajo kulturë e bashkëpunimit direkt me institucionet publike, në jo që kemë bosh e ne e kemë dërgu të vendimarsit, kërë e kemë po që s'për agon fare, pas taj na shku të mediat. Mediat kanë bo kronika edhe kanë bo presion tek ministri ose kryetari i qeverisë, dhe tek atëherë shto indirekt është mri presioni. Më kujtohet për shembull për homologimin,
vetat her ministri zharku në patë tirën, mi a bo një hullumtim se që është regullum homologimin në vendet tjera, përshkak se qeveria pa të marrë një vendim atëher me i shmang monopolet, apo me i largup monopolet. Edhe na undejto mirë, përshkak se kishën financim pe i donatorve me bo një pun t'il, ja dërgum raportin në hullumtimin e tham që në mëse cilin vend të Evropës, nëse ti e ke prodhu kirin në Gjermani, nuk i nevoj në Francë me homologu, ose nësë është kiri ri prej fabrikës Mercedesit, kush është ai vetëm fush Kosovë që ta kontrollon ai për plotson kushtet për rrugët Kosovës. Vendet tjera të Ballkanit nuk kanë monopol. Po pastaj kur e dërgum këto nuk dëgjoj më asnjë vendim të ministrisë. Edhe u dash të njëjtin hulumtim që e bënë për ministrinë me çit përmes medjave. Edhe pastaj u rrit presioni dhe ne sot nuk kemi homologim për vetura që vijnë prej Evropës. E, nuk ka asnjë arsye për me bo dikush në fush Kosovë testin e fabrikës Mercedes ose BMW nëse e kanë prodhuar mirë ose jo, se për shkak se bëhet kur dalin prej fabrikës në vendet e Evropës. Do të thonë ka kësa raste kur i kem disa raste kur kena ndiku për mirë, por ka dha si raste kur ne kena pas një ide se qysh me përmirësu një politik, po mesajën që kanë marrë institucionet e kanë marrë për mbrapsht, për shembull vitin 2009, ne patëm premtu që me qëllim për me i majt profesionist në institucione, që ata mos me shku në shoqëri civile, në sektor privat, në organizata ndërkombëtare për pagë më të lartë, që ata që për një me janë profesionist, nuk është kur gjë keq mi pagu më shtrejt, 3-4 mijë euro, po ata më konë pozita kyqe në kuvend, në qeveri, në da për ministri, në komuna, me qëllim që me i rujt njerës të mirë në e kjo i pëlqej atër qeveris, bilen vendem qeveris shkruat si pas sugjerimit GAP-it, aprovohet fondi për kuadro. Tani që ka ndodhe është që në atë fonde për kuadra hyshin djemë të politikanë dhe njerës të jo të kualifikum për me kryat farpune. U deshtë tani mas 5-6 vjetë me dalë me thonë. O nalë në nalë nëse së ka funksionon që është dhëtë. Po e të për interesa, a ka nëj, po i këndru një dhe qeveria, po? Po prej 2008 që ka ndalë GAP, po së disa jënë bovesh një 5-6. Po, e keta partit politikët të se jënë kanë qenë. A ka pas në i qeveri që ke thonë, që ke popunën, po në i është të e kuptu rëndësine dhe është të bashkëpunën se në i minister, apo... Po më në i si GAP i në organizatëre, krejtësish është një në të tëri, edhe tash nuk e din, ndere që to, qysh është të punu qeveria pare, dyte, pas pavarësisë pa, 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 e tretë, se nuk i qysh me krahasu. Ta është kriju një farë periude ma gjatë dhe mund është mi krahasu qeverit. Edhe ka një herë ta është, kur këthej është me menu për periude në kalume, do shta një është pak fajtor që e ke kritiku një vendim për shkak se historia ka dëshmu që qaj vendim u konë një mirë. Një mirë, po dhe... Për shembull, mendoj prapë që ka pasë kështë përdorime të mëdha tek autostradat edhe për Shkopë edhe për Shqipëri. Çmimi ka qenë tepër i frym, mënyra e kontraktimit ka qenë në dyshimt, janë bo aneks kontrata multimilionshe pa nevoj, kontrata kur nuk është bo publike. Po sot, kër e krasën mas 15 vjetë, infrastruktura s'pa ku ka mbet. Po. E, tash për me bo një krasim se cila qeveri kanë qenë matë mira, për mëndaj ka pas individ në si cilën qeveri që ka qenë shumë bashkëpunus. E përmenda zharku në cilë edhe Ministri Trektisë edhe në Ministrinë e Transportit, ka kërku informacion prej ne ose hullum time, edhe pse nuk i ka që udejnë fund. Një tjetër që thëmon ka marë parasyshe edhe nga ka këthy me komente punime tona, ka qenë Zoti Abdulla Hoti, qosi Zëvendëskri Ministrë, qosi Ministri i Financave, qofë si deputet ku e dim që i ledzan edhe në këthen me dhe komente në analizat tona. Kuadrët të kësaj qeverie nuk o që nuk në kam ftu me marë pjesë në për debate, po fatkeqësisht është një farë megalomanie e disa antarëve të kësaj qeverie së të menu që okej, okay, po të konsultoj, për shkak se procedurat ligjore më thojnë me të konsultu, po ju në i di këta që të sene edhe s'kam nevoj për komentin tënë. Po, apo duke që përbojnë edhe cherry picking, kështë data? Po, how to live statistics, ta e kanë marrë dorë. Po, e kanë. Që është keqja që për shumë kohë, agjensia statistika e përshamë të tanët e punësimit, u vënuat shumë për me publiku anketën e fuqisë punëtore,
edhe pastaj unë bulekim me danat administrative të ATK-s, që dhe danat administrative të ATK-s të nxjerrin punësimin qysh dushti, dhe më thonë, a logariti unë e si pagë të parë, apo si pagë të dytë, a logariti dikon si punësum me një mujë, apo me 12 mujë, krenë varë qysh e interpretan ato, edhe neve në dalim pak të danat e punësimit ko gjatë frime. E, ka dhe raste tjera ku statistikat apo kapën për një dukurit caktume për me rritë dhe për fatke që që dëmës të puna investimeve kapitale, këtë qeveri është të regu këgja në tapët. Po dhe, aden, dhe është kur pikëshyrë qëto parametrat dhe qëto vendimin, kur për këthesh, përshamu, kur e përmene mërgimin, cahonin, Ermal Sadikun, që jenë paracit për me bo shkollimin online, dhe i kini ministrë që del dje dhe jalem fojnë Covidit, që pisa i ka që situatë, thunë do shta u konë ma mirë mi shti me mësu diska me lezu online, po me fakt, njëk diska. Covidi ka mujtë më përdorën, une tuk e njoft shkolla që shkam funksionu, unë menej që me një sistem online, por me ditë kush me përdori, kishë qenë shumë maj përfitus në zansi se sa me shku në klasë edhe me mësu prej disa mësim dhënësve që as vetë haber nuk e kanë. Për marë që shemëll Khan Academy, ta shpranohet licencimi ose diploma e Khan Academy edhe pe universiteteve. Po, mësimi online aty është lezet edhe për mu, mi mësu do të sene bazikët e matematikës, e logikës, e aritmetikës, njëta kishë mujtë me u shurëzu edhe jemi sigur me një uri teknike që i ka mërgimi, ermali e gjithë këta, kishë mujtë me u ba një për që kështë të rënija, edhe nëse, përshan, na kina shkullën digitale, që kur i kulla saj është në 22 shtete kitë botën, të është edhe në Singapur dhe në Brazili dhe në rajon, e të na shkullë të botën janë si lojmi programimi në shkullë, një ditë, edhe nësi aktivitet. Për në shkollat që s'kanë kompjuteras. Po, edhe është, po është diçka që po lenë me kuptu që vendimit po mirën me inercion edhe pa kur falë analize dhonave të cilat ju si organizati keni, po edhe të tjertë të cilë di kanë dispozicion. A menën që se i kishim pas një, së përdi që më thonë, një institucion publik që i kishim shumë dhona, na i kishim pas punë të ma mirë? Më barët edhe qëfar dhona, po prapo me nëse i shkonën gjithë shka në tavolin dhe ishin sistemu dhona që shdohet, pastaj kish mujtë me pasë një ide shumë matë shpeshta, matë mira prej sektorit jashtë. Përshkak se edhe në Amerikë shumë inovacioni ka ndodhë kur jënë bot dhanat publike, përshamëllë. Ne përdorëm Google Maps tash në për telefonat tanë, po ajo fakt ka qenën e dhanë e qeverisë amerikane që i momentin kur ata kanë vendosë me qitë në publik, pastaj kompani tjera si Google e Apple e kreta tjera të kanë marë atë informacion edhe e kanë përdorë, ku ta letëson pastaj orientimin në kreta vendet e botës. E njëta nuk e dinë që ka kishë mujtë me ndodhë nëse shtë dhana ishin konë publike. Po menej, edhe pse kjo të qeveri aktuale e bën një hap të mirë, duke për herë të parë në histori të qeverisë Kosovës, duke e mbrojtur një CTO, si është Lulzan Jakgjiu, Chief Technology Officer. Po fatkeqësisht nuk di që ka bo ajo zyre. Edhe e përmende shkollën digitale e këto aktivitetit tjera që i bën ermali dhe mërgimi me live, ata jënë të përgadit shumë ma shumë generata e ato të pagu shumë ma shumë. Vetëmi sektor ku ne kemi surplus tregtar është shërbimeve ose sektori ICT-s, edhe kjo vjen ma shumë përshka këtë vetë edukimit apo edukimit në këto shkolla jo formale ose jashtë sistemit publik arsimor, si që është shkolla digitale, live, coders, apo harroja më të gjekën, cilët pastaj edhe i kanë mundësi të punësimit shumë matë shpejta, matë noja dhe pagesa shumë matë mira. Me do është marrë me investu dikush Kosovë, a ka të dhonat mjaftushme me bindë ato që najna veni mirë me investu? Më varë që farfushe, po të kjo bisedu me IBRD-in, në fakt
kështu e të bërit biznes rritët këgja shumë munges të dhanave. Për shambull, atat i BRD-së është që edhe pse janë këto meters ku matën dhanat se sa vetura po qarkullojnë në relacionin Gjelan-Prishtin, askush nuk i nxerr ato dhana për me pa që në qëtë rrugë, gjatë javës qarkullojnë kaq vetura. Kjo është koha kur mas shumë të krijohen kësi trafik. E qka, ata thëshën që për me investu për një rrugë t'il, dhëtë me marrë një kompani konsulente, e cila pasta i qëtë mitrës dë vetë, edhe kjo kushton ekstra për me matë me pa qarkullimin në atë rrugë. Dhe më thonë, nëse të egzistanë këto dhana, do të ishke shumë aletë me vendosë për me pa cilën rrugë me intervenu mas pare, se që të ka qarkullim ma të matë. Njëtë edhe me këto PLG-t ujore, për me ndreq një rezervuar tuajit, prape për me shamin e BRD-s, cilët kanë me intervenu në bazenin e Iberlepencit, prape të vynë me ditë rjedhën e ujrave, se sa kapacitet këp uj, ka se së dhillom, edhe nësa është e mjaftushme për me intervenu, për me ndreq një bazen, cilët pas ta ka me funksionu, me furnizu me uj popullësien. Ta është mëngjes të tyre, edhe pse edhe ato po existation, nuk i mbledh kërkush ato të dhana, do të me angazhu një kompani private për me mbledh ato të dhana, pastaj që me mujtë me vendos nëse ka logik biznesore për me investu në këtë fush. Dhe me thonë, këto të dhana këshin mujtë këgja shumë me indimu, po fatkeqësisht investitorët nuk vinë në Kosovë që nuk ka të dhana, po paka shumë edhe e din që edhe arsimis, edhe kjo rezultati PISA-ve dërgoni, PISA. A sa besën që është i sakt që i raport? Po, e të faktin që përdoret në shumisën e veneve, dhe është metodologi e kodifiku me standarde për se cilin ven, edhe krejta vene prej Finlandë dhe Singapore e orientojnë edukimin që me dalë sa ma mirë në PISA, e përmenoj që është këgja i sakt. Problemi është që tek ne në më rritë me asë i generatë në NDK shembujnë e për shkolla ku një profesor ose arsimtar që ka dhënë rusisht edhe tash rusishtja i largohet prej sistemit arsimor edhe për mësme me jetë këj papun mundet me dhënë fizikë ose matematikë ose gjushive edhe ashtë dhe këm pasën e rastë. Si sa profesorat e botit jenë bu profesorat e IT-së. Po, krejt botit që e gënë IT-a i generatës teme, bazët arsimi teknikë. Përmendej që është i sakt edhe i zhdash në marrë këgja shumë seriosisht. A pe marrën seriosisht? Jo, përmendej nuk ka punë drejtim të përgatitjes së nxënësve për me dalë ma mirë në PISA. Për shembull, të këtë lexuar tash librin Matrita Adam Grant, Hidden Potential, dhe këto që Finlanda synon, edhe është një për vendeve që mas mirë të ka dalë në PISA, për mas pari jep për parësi mirë qenjes nxënësave, krasim me Singapore në Korejën e Jugore, ku presioni për me performu në PISA është qa që i malë, sa që depresioni e angët e të nëzansë ato është rritë këgja shumë. Kështë përmina i nejtë shemblën e Finlandës edhe Estonijës, mujna me ndjekë ma mirë sa të Singapore të Korejës Jugore, që mësë me i tranu fëmijet që gjithë që ishme dalë anë atë, po për mes metodave inovative, pësaj që mujna me dalë ma mirë. Por, ne kena probleme ende më bazike. Ne identifikuam numrin e shkollave ku ka shumë pak nxënës, ku ka 1-5. Atëherë ministria na kundërshtoi duke thonë që nuk mundemi mbyllë shkollat se po na ikë popullësia prej kufinit, prej zonave kufitore, thotë dëgjoj me fëmijën me mbrojt kufinin. Pastaj e bënë një grup punus në këtë qeveri dhe ata dolën halama për të dhënave tona, do të thonë që janë primi 200 shkolla cilat nuk i plëtsojnë standarde ligjore për me najtë hapën. E ta shumë në këmë pas rastin në komunën e kamenisë me vizitu shkolla ku është vetë mësusi me një nëzansë, me një klasë, ose me një klasë tjetër është mësusi me një nëzansë klasës 3 edhe një klasës 5, dhe do të jam mësu të njëtën materje të dy niveleve të ndryshme. Ajo që mësojmë, me përmenoj edhe ditë për përvojës tonë dhe temën, është që nuk mësën nëzansëve të pejë mësusit, po mësën edhe prej bashkëmëshatarve. Ose ka si kërkesa programore që të mësojmë
në grupe, ose mësim në grupor, po në kiki jasë dy nëzonë sa me një klasë. Kjo shumë shqetsu si kjo pjesa e shkollave, edhe se rasti Kamenicës ka shku dhe në gjukatë kushtetuse. Por nuk dija ku, a bu në isen të një të jo? Po, gjukatë kushtetuse i ka dhënë drejt kryetarit të Kamenicës. Aktualisht edhe kryetari i ri nuk është duke e këthy mbrapa komplet reformën që ka fillu, po fatkecisht pat një kundërshtim shumë të madh prej niveli qendror, sidomos prej vetëvendosjes kundër kësaj reforme. Edhe fatkecia është që në 10 vjet e fundit, numri nxënësve ka radhë dikon për parrej është për 30%, po numri mësimdhënësve dhe personelin shkolla është rrit, për shkak se qëtë kështë logaritme votat të arsimtarve. Unë e rizuan një lajmë për disa jove që edhe 200 arsimtar kanë marë për shimë papagis një e qarë për ketë për shkak liberalizimit vizave? Jo, ata janë të marë për shimë papagis para liberalizimit vizave, për shkak se ligjëresht për ju lejë i keme marë për shimë papagis në dhejnë i vjetë, dhe ata janë të shku tash në Gjermoni të punu në dërtimtari ose pun tjera, edhe ndoshta për me pa mundësin nëse do të me lonë krejtë mësim lanë dhe me shku me lonë mësim në Qa është menimi jetë për punën e liberalizimit vizave? Do në ka raport e ndryshme që përthojnë ka me pas me grem, ka me da njës? Efekti ka me qenë ndryshme, përpësoj gjatë verës më ka ra me bisedu me për mi 50 prënartë bizneseve për një punim që e kam ba për një organizatë të huaj. Një pej pyetjeve ka qenë edhe ndikimi e migrimit. Sektori IT-s nuk është ka i friksohet shumë, për shkak se puna në sektorin e ICT-s kryet edhe në distancë, edhe po ka raste kur edhe kthehen prej vendeve tjera, punojnë prej Kosovës, do shta për shërbime jashtë vendit, po për shkak të kushteve të jetesës më të lira, e kryin punën prej Kosovës. Po ka sektor tjerë që janë të i friksu, si të mësë ndërtimtaria, gastronomia, ku pastaj kjo kam ingrit çmimet pak ma shumë, përshkak se për me gjeta i një kamarjer nuk vjen ma me 300 euro, po lyp kontrat, përshem mjekësor, përshem të regull, si pas i gjithë punët, që është kërkes e mirë, po edhe du të me pagu 600 euro. Ta shtani ma kja të të bot për njerëve gjysë ose dy. Po ka së raste kur po thonë që edhe unë besoj këgja shumë që mundet me të niku edhe pozitivisht, për shemëll, ne ketë gastronomia është në 90% burra, edhe ka gra, edhe moshën pak ma të shtyme, për shemëll, të na nuk është në modë me pa një kamarjerë që i ka 50 vjetë ose kamarjere, po do shta kur rinia dalë një ashtë vendet, kjo mund të mëkona një mundësi për gratë edhe për personat pak ma të më shumë, Me gjithë punë, së në mos në gastronomi që mundet me okrynë, dërtim të arinë është pak ma problem. Po tjetra është, aje që ka ndodhë në Irlanda dhe në Polonia, është në Irlanda pak ma gjatë, Polonia ma shkurt, ata që kanë ikën, po këthejën tash po investojnë në vendet e tyre, Irlanda dhe Polonia tash janë dy vendet me zhvillimi ma të hëshëm, si dëmës në sektorin të teknologjisë informative. E po shpresojmë që ka më konë këmi grimi cikliku, dikush del, i fiton të shkatsi treja edhe këthehet. Këta që i përmendëm mërgimin, nërmalin, jetën, Sonja Gjergjala që kema herët, krejt janë persona që janë sukseshëm Kosovë, falë një përvojës të punës që kam pas jashtë vendit. Kanë zgjedhë me punu në Kosovë, përshka shumë arsyeve tjera, po ndoshta nëse ne nuk më rrime i eduku edhe mi trajnu rinien me qëtë sistem të shkollimit, ndoshta nuk është asgjë e keqe që ata me dalë, mi fitu shkatsi të reja, edhe më këthy pasaj këtu me ha biznesa, apo me punu me një pot kuptim këtë tjetër. Por po menej, liberalizimi vizave, si do mos muaj të parë, ka me pas një ndikim, përshka këse hiqe shumë i riu, ka me dalish me këqyrën, qysh është, po. Dhe ndështë edhe më këthy, po kjo është, unë prapë e shëf, ma mirë se sa, mi dhonë 3.000 euro, ashtu shkandodhën ma herët, ti i pagun trafikant për me të qitë nëzës në Gjermania dhe pas taj këthej është me i varë fërsi që e dalë. Njetë me dalë, a i së në nalë ato. Pi perspektivës të në që kjo, po vërreje që bëngan që kjo komunikimi si të rekanë, që do në NGO, politikë bërës, qeveri edhe biznes, edhe është një varë mazbesimi, kësha thonë, që nëse unë përmënej që qëtash, masi
Dhe më vitin ditë me po 25 vjetë mas luftës, për ndohë këtë kena bëllë mjaftushëm pika referu se me ditë qka mas me po tek me po. A ka në ide, në zi dhe qysh më bo që kë zi ashti problemin? Për ndaj me pas në qeveri pak ma të hapër që edhe pranon që nuk i dim krejta edhe i në të hapër për ide edhe me pas një farë fleksibiliteti që nëse valoni vjen me një ide që është me përmirësu një procedurë, mos me thonë dhe që kjo është ngudështë me ligjen, për mihime në ndryshu qatë ligjë, edhe me kriju hapsirë që ajo pastaj me u shty për para, për shambull, më vësha i gare du i ledzu librin biografik për Elon Musk, nëse Elon Musk para 20 vjetë ose edhe tash, kështë dashtë me hapë, me gjithë se tash proceduralisht është lejushme, po kohën kërë ka hapë PayPal, që me pas një sistem pagesave elektronike, nuk ish mujt me kryja të korë në Kosovë, dhe nështë shumicin e veneve që funksionojnë me fëtotat tradicionale, po e ka pas sukses në Amerikë, përshka këse sistemi Amerikan i den të shpërblenat nuk qëtë pengesa, njëjtë që shë ka kryu kompaninë e parë për eksplorim të hapsirës me SpaceX, apo edhe me kryimin infrastrukturës për vetura elektronike, ta shti mund është me pas dikon shumë të mirë këtu në Kosovë që e ka një farë ideje për me përmirësu, po njëra që shë shtynë që ato për para është shumë e mundimshme. Nëse bisedon me ishtë drejtorin e administratës në Komunën e Prishtinës, zotin Muadin Ushi, i cili si ishtë punëtor, është një për i programerve matë vjetër, ose që në radhës partë të programerve, edhe ka punu edhe në sistemin bankarë, edhe kur bëhet drejtori Komunës Prishtinës, e ka idejen që pse me arë se cili me marë certifikatën e lindjes në Sportel, kur njëci kur bankomati i bankës mundet më kryu një kiosk ku me të letër njëftim edhe me një euro pages e nëzër certifikatën. Për me arë ndajti që aja, atina ju ka ndash një 2-3 vjetë edhe mu taku me Ministrinë e Përqetit Lokal, me Agencinë e Regjistrimit Civil, me ndryshu zimet administrative që nuk është kur gjë keqen që këto certifikatat mu vullose me në shkru para prakisht, edhe më fut në ato kioskat, jo me në egzistu një vullë vetëm të një person i caktum, a i kam rrime bo që ato, po u dashë këgja shumë i shtytër procedurë. Njëjtë është edhe në raste tjera, kur dikush e ka një ide tilë që shme reformu sistemin, do është me pas këgja një farë vendosëmërie me shty seneve dhe i në fundë, ose më dërzuhe, më thonë që zbohet këj farë, zbohet këj venë. I që po të zbohet. A bohet e zbohet? Jo, përmënej që bohet, edhe bohet këtë ashtë shumë, përmënej tash është ka kalu një farë periude kur një mëjna me lirësu që ajo ku kem qenë para 25 vite, kem bohet këtë ashtë shumë, për ka mujtë më bohet edhe ma shumë. Prapa në herë për këthejmë të lezuhe me marët e Shimon Peres, ishë presidentit të Izraelit. Në Izrael kam fillu me prodhu Europiana mas 3-4 viteve pas pavarësis, aja që ka ndodhë që ata kam bo një mapping njerëzve me influencë në Amerikë, në për Evropë, cëllët kam biznese, ka një diku dikon që është duke riparu Europiana në Los Angeles edhe në shku e kam bindë që për të afrojmë këtë infrastrukturën nëse vjen e hapë të njëjtë në Izrael, edhe mas 4-5 vjetë ata vetëm kam pillu Izraeli me prodhu Europiana vetë si shtetë i ri. Njëjtë ka mujtë me ndollë edhe tek ne, du bisedu, përshka këtë kam pas një ide me në shkru pak ma gjatë për historikën e post-telekomit, edhe më ka ra me intervistu edhe zotin Ismet Hamiti, cili me në masluftës është ngarku me përgjithsin për me shpal të nderin e parë ndërkomtar për telefonin mobilin në Kosovë. Edhe mënyre që e tregona është ka egzistu një sistem online atëherë në internet, PR janë në Albanian Pages ose së përgjysh, edhe e ka qitë si kërkes që e kena një muj për me ndërtu komplet dokumentacionin e telefonisë parë mobilje për të ndërë në Kosovë, a ka dikush e mundëm në një muj. Edhe pas të jam paracit njerë që kam pënu në British Telecom edhe në kompani tjera edhe mërëna një mujt o ko një punë ekipore që kam përgadit e krejt dosjen. Fatkesisht nuk ka rastet tila tjera të sukseshme ku ne shkëdhon tepin ose i qasemi trunit mrena dhe jashtë veni që e kemi, edhe di që shumë njerëz ishë një këgja mirë falas me ofru këtë shërbim, nëse kështë egzistu një metodë si kërkja që e përmena për zotin Ismet Hamiti, ku ti e ki një probleme dhe këfton njerëz tjerë me i zgjeda do.
Kur ke shkon në Izrael, e pam një ndërtesë shumë të madhe të IBM-it. Edhe ata na tregun që i ka dikon me mira punëtor. Edhe unë i thash, how comes IBM ka orë këtu? Edhe tha, po, tha, kur e kënë shpo pavarësin, tha, na është lajmëru orë një qytetar që konë të punu në IBM atje, dhe i ka thonë IBM të më të më këthin shtetë temen, e që zëtë në jo, qenë në zyren, unë e punoj, vazhdoj punoj për juve. E për një personit është bo komplet. Po, është edhe një libër shumë i mirë që ka lëzën historikën e zhvillimit e teknologjisë në Izrael, është Izrael the Startup Nation që ka lëzën që... Po, e taku autori kur kesh në Izrael, edhe aj, bile në tha, kur fëllëshim në atë kohë, kur e më kohë në 2013 në kom qenë, me një numër të madhë bizneseve, me organizatën SEED, Krishni Klishi, patë më lidhë ata rajonalisht, na patën që o konë, e thëshëm në autobus Jugoslavia, se o konë Kosova, Mesdënia, Serbia, Marizi, ketë sektori IT kryesisht, e kur i kalëzëshëm na që apë mëdoj, e thëke, o, tha, përna i kujtëjke, përna i kujtën Izraelin. Po, ata, edhe në liber aty, po edhe kështu të në kalëzëshëm, faktori kryesor është ushtria që i zhvesh krejt ata nga identiteti dhe i bën bashk, edhe ishte, e mu po mdo këtë që të na kena dështu të që pikë për shkak të polarizimeve të shumëta edhe medjave kësha thonë që bojnë kësi lojme cilat atë në gjithë iniciativë të rejë ose që të dikush të diqka shkojnë, ti ki qenë viktime disa lojmeve po, shtu, po, më ka trash të kura të ka trash të kura, po po fatkesisht këto lojme kërë të sulmojnë kështu në personalisht ty e mu mundet më nautra është kura, po kanë dikim ko gjashëm të rrethet e familjarë që nuk e kanë kurën qashtë trash. Po vëne këtu më këtë të rast e Izraelit në librin Startup Nation e ka zonë shembulin kur atëhere nëse s'ka poj prapë ka qenë Shimon Peres edhe u shku në Davos në forumin ekonomike edhe i ka thonë këtyre produsve elektronik të veturave që komplet infrastrukturën ose teritorin tonë ja ofrojnë për me zhvillu si model, përshkak se ne jemi në asë pozitë teritoriale ku veturat për Izraelit nuk kanë ku shkojnë as në Jordani, as Liban, për shkak se zguzojnë me dalë, që është një farë veni ideal për me bo eksperiment, për shkak se këtë infrastrukturën për me imbush me veturat, me rrim, na e ofrojnë, këtu që vëqë, hajde ju prodhoni atje. Pastaj pa ta dëgju që ka dështu si iniciativë, për njëtë, kina qenë në nëmë pozitë, për shambull. Edhe na kina që email Volkswagenit, më të ija. Kena qenë ampozit, për shkak se domosë në sektorin e energjisë, ne si shoqëri civile atëherë kundërshtojshëm me ndërtu Kosovën e re ose Kosovën C për çështje ambientale, po se kishë pasi seriozitet më të madh, ne kishim shumë më bën është shteti model për renewable, për shkak se na kanë çat poziciona me ndërrjet edhe ne për bench të madh që ka më funksionuar edhe 40 vjet sikur Kosova A, Kosova B, apo me shfrytëzuar të farë momentumi ku me ndërtu se me ndërtu diçka, edhe të ndërtojmë qoftë me batari, qoftë me erë ose me djel. Edhe në fakt, diçka tjilë po bëhet, nështë ne mundemi me qenë në një parë, ku instalon një batari ashtë madhe prej Teslas, në 400 MW, dhe pëse endë nuk eksiston një batari e tjilë, por marveshja që ka Kosova me MCC-in, ka porcionin që ndaj vitin 2019. Me bo një gjatë tjilë. Me bo një gjatë tjilë. Dhe kjo, pastaj, nëse bosh ve një parë ku të dikoj që bateria ma ma dhe për prodhem të energjisë, ose rrujtjet e energjisë, jo prodhem për rrujtjet e energjisë, ekziston Kosovë, kjo ta dërgoj një farë sinjali këgjatë të mirë tek të investitorë tjerë. Njëjtë ka pas mundësi në kohën kur shteti Kosovës e patë qitë një privatizim post telekomin, edhe ne kundërshtoshëm që një kompani fantome si Axos me udhëheqme post telekomin, e patë ndalë të shëtheme që në fakt është British Telecom pas tyre. Edhe ata janë ardhën menaxhmenti i British Telecom Kosovë me ndërmjetësim të ambasadës britanike, në patin ftu neve që ishëm pak ma vokal media kundër privatizimit, në patin që na nuk e jena pas vlerjes, po neve na ka kontraktu Axos që me një shumë caktu me të pareve, me menaxhu dhe me ngrit vlerën e për të këtë. E për me një njëta ka mujtë me ndodhe, ndështë ta prap ka mundësi me ndodhe që vendë se mi shqit këtu asete, ndështë ta mas mirë është njëherë me ble menaxhmentin, qoftë prej Deutsche Telekom ose British Telecom, cëtë kam përvoj këtë gjatë në menagjimin e këtyre asjetëve, edhe kësaj teknologjia, kësaj industrija, përdu me thonë, edhe me ngrit vlerën, se sa
njëra qysh është tentu me i shqit ose me i privatizu kompanit më të mëja. O që të këthejmë retrospektiv, pi vjen që vendimi për autostrad, aeroport, që janë konë kështë vendime të dyshim ta dhe që s'kina po kontrola, po dolin që ato në funditës jënë këtë. Po, të më elektronën po. Se kem. Të në vjetës pa të më rrymë po. Heqë dhe po ndikën te për shumë që ajo pjesa. Jena të arë drejtë fundit, unë që përdu me tipo disa pyjtje kështë shkurta, veç, që të dikush të në mu marë me qitë punën që e bënd të, që fa shkatsi du të me pasë? Po, me nej, nuk është që edhe në kom pas shkatsi edhe më imi të regu dikojna që shkon që shkollë ose bënë që shto, ose në që të rrugë, fatkeqësisht të këne edhe donatorët pas institucionet publike nuk e vlerësojnë rëndësin e organizatave think tank ashtu siç ka qenë GAPI që me financu njerëz që njëra që shkem funksionu ne është që dikush një i ri ose e re, shumica stafit ka qenë ngro nga ka kry shkollën e ekonomisë në Chicago ose ekonometrin në Arkansas edhe për me majt ata nga të është me ofru një rogë sikur në organizatat donatore ndërkombëtare ose për sektori privat. Edhe kjo pastaj e ngrit atë bill të organizatës. E është kogja problem me majtë kësa organizata në Kosovë ku hullumtimet edhe kjo vendimarë janë bazuar të dhana dhe në hullumtime nuk vjersohet qaqë. Në vendet tjera, think tanks funksionojnë se shteti financan, po jo qysh bën shteti jonë ku nëse të njetë thirë edhe thati kam një 30 mjera ma banë që të hëllëm tim, por nëse ato miliona era që i për një dovet për shëshërinë civile, nëse ishin menagju prej një konsorciumi publiko-privat ose organizatë shëshërinë civile, biznese, edhe pasaj nësionet publike, ku ishë pasin transparentës ma madhe, ndoshta se cili kishë mujtë me apliku edhe me marë ato fonde, qoftë për ndërmarsi, qoftë për teknologi, qoftë për shëshërinë civile, se mënyra që funksionon tash, është kogja e dyshimt. Po menoj, ashtu që shka nevoj Kosova për njerës të ICT-s, medjave, vendimarës, edhe shëshëria civile është një komponent shumë rëndësishme e demokratizimit, edhe i shdo është njerës me pas vullnet, nështë edhe me najtë ma shumë se 16 vjetë, që shkum najtë une në shëshëri civile dhe ka t'ilë që rrinë ma shumë se 16 vjetë, përshka këse... Ka gja investimi madhë, kështu? Po, për nej, të nej, kër i thëjshat i kujna... Se prap e fillum këta që nuk ka një huri shumë për që shë funksionon në shështi civile, kërë më për të këtë dikosht e komëlltu një kod gjatë prej kamenicës në Prishtinë dhe në Sjeltas në transport publike, edhe kërë më për të këtë dikosht ku punon të shë me një organizatë jo qeveritare, më dhe kja s'po më nëshme hi në qeveri, që që me hek qatë jo jenë për para, edhe me danë qeveri se fatë këtë sesht ende është e mëmsia. E pëse e ki që këmë lefi jam me mënyrën e qeverisjes ka egzistu para se me dalën nga PAP, këmë qenë aktivisti shërri civil edhe në Kamenice edhe me aktivitetet e kanit atëhere, edhe këmë pas një farë kundërshtimi dhe institucioneve publike, ende e kam fatkesisht nuk ende s'ka egzistu një periull. Unë e thash që dhe dërhi që dëllim se lamet. Jo, që një 5-6 vjetë jam kam shtina për institucione, kam kanë lidhën, që halasë më kanë kalëzu. Sikur ato në shtri që e kanë feju, këta kërë të martoni, kalzoni. Edhe mu është dhe hërmë shteshin në për partia, për se lista, kërë të bëhet për një me kalzoni që të di. Po jo, nuk është synimia. Po menaj, ka qenë një farë periude, ku thosha që kjo strategia dalë, se pej gapet, ndoshta vetëm në rrugë ka institucionet publike, ose politika, po që të një ma shumë jam zhgënjimi, një rënd qysh është duke u borë kja, edhe tash mundet me thonë diko që të është me hi për me ndryshu, por problemi është që... A është punë individi? Jo, shumë njeri është djegë në këtë formë, prej vullnetit mirë me kontribu, pa e që ka është problematike në sionë e Kosovës, është që janë kriju institucione në formë kaskadave, ku ti e merë një vendim të mirë, po është ashtë një agencion në tjetër, ku thotë që kësë është rruga a duhur, edhe përse se dhe në zgjidhje, egzista një penges tjetër. Për shembull, ne kemë pas rastin e rektorit të Universitetit Prishtinës, zotin Ramadan Zeynullahi, cili përmenimin tim e filloj shumë mirë, po tash ti e qetë një mësimdhënës për i punës, po dhe tani
inspektoratet punë, sa që smunësh me largu që është të dikan, se aj e kërësën, e trajtën Universitetin e Prishtinës si kërë sektorin e ndërtimtarisë me të njëtën logi, ose e ki një vedem të Komisionet Pavarë të medjave që mundet më konë shumë i mirë, për dhe në delarë të tëja, thot, edhe në kom kompetencë që të farfushë, edhe nuk mundësh me bo në këtë formë. Del kretari komunës Prishtinës, thot, të kom një zgjidhje për trajtimin e qenëve në Dacak, dhe një sërgja mjedisja, thot, pjo së mundet më zgjidhë që kjo. Së më thonë është, ma shumë se sa individuale, e shumë e njeri me vëllënet të mirë, është djek të hi për reformaj komunën, për reformaj universitetin, për reformaj këtë institucion publik, të është edhe pa ditë se kështë të hi. Edhe përmën edhe që kjo e fundi që du me thonë është ta, rasti i ministrit që detsijës ku për një vjetë i do të me thonë dorheqja një kirurg i njohë në New York, se që ishte rasti Pierre Royan, të është kërkërë falje. Po, edhe rasti i ministrit të mbrojtjes, i cili prapë u largu, të shmonë që problemet të na janë qaqë bazike, sa që edhe pengesat janë qaqë të mëdhaja, që njerës edhe matë pregaditëm, nëse nivellit matë kualifikum, kanë me pasë këgja probleme navigu në këtë... Edhe kjo është si me marë Ferrari me vëzit në parkengë, dhe nuk ki qëka i bërë. Më kujtu një statusë, që pa të qitë para shumë vjetëve për shkrirë në ministrive që i bashku në disa ministri edhe dulë tash fund me komentuva unë edhe pas ka qenë gabim se që po. Po tani poshtë në një infografik që të kurja nuk do me thonë kursim. Po, na para shumë vjetë në vitin 2020 para se më kriju koalicioni LDK, PDK e patëm qitë një infografik që ka nëse prej 19 ministrive bohën 12, edhe patëm të regu se cilat pozita largohën edhe sa mundet me në kursi, pa arroj për mësë mja futa shifrën sa ka qenë atëhere. Për ne edhe prapën e besoj që është një mundësi ma mirë me pas ministri ma pak, ose qeverisje ma mirë. Për tani, kure mora budgetin e viti 2024, tash për vitin e arshëm që vetëm ma aprovun ku vend, edhe i pa isha shpenzimet administrative, në që ato ministri ku e në fuzionu, kostë janë nuk është i kara, po veç o rritë, kjo është problemi maj malë. Për shkak se që ka ndodhë është nëse dy ministri bohën bashkë, ju vjen keq mi largu të njerës prej punës, dhe kështë që dyfyshohen pozitat, edhe ajo nuk është zgjidhja që ne e kemi ofru. Ta shkretari lëtë e kësta që ka qenë gabim, edhe ta kanë pas gabim, kur kanë thonë që kanë mirë zvëllu ministrin, ma djenë ato 100 pika që i qiti Lumiri, prapo është mi rritë numërin e ministrive dhe një 3-4, me nëjë është gabim. Për shkak se edhe ministria për shembull pe marr tash ministria e financave punës dhe transfere ku janë fuzionuar dy ministri, mundot me funksionu nëse për financa ki një ministër, për punë ki një zëvendës ministër, për e ka përgjësin për më marrësh me punë, tjetërën për mirëqenja sociale ki dikon tjetër që e ka përgjësi që ato. Për e që ka shkandollë është ministri dhjet qaqë kompetente dhe i shumë dishëm që nuk i ndonë këto përgjësi dhe blokohet ose përcohet. Se prapë me nëj komunikimi shkon shumë ma i mirë nëse kish pas ma shumë ministri me njëti në këllim, sidomos që ato që e mbëlloj njëti në fush. Për shamëll, ne ka pas rrasë kërë kina pas në dhejnë 5 ministri që kanë deal me qështin e ekonomis. Trektin e industrijës e ke pas damas, ministrin e zhvillimin e ekonomis, damas, ministrin e financave, damas. Ta shka ndodhë këtë që për marrë një investitor, do të trokit të rritë. Do të shkujnë këtër. Po njëti sen, doan, Lumiri këtë në vizit edhe njëra pikave që propozova une, të është e kom edhe kolegë në podcast. Po, dhe është katë bon konkurent. Po, i thash që njëra prej... Atë kaftu bide me mësu që shkuat. Po, ja, e vizitaj, po. Në diskutim me Lumirin, ideja, për nëjë, une edhe so kesh për Rahman Jashori sektorit të IT-së në STEK, e avo këshim qëto sene në legislacion. Pra, na, kur të folë për IT me qeverin, qeveria folë për zhvillimin e vetë, do në mindrejsh proceset digitalit veta, serverat e vetë, platformat e veta, por nuk e mendon këtë pjesën e krimit mundësive të bizneseve mi përdor platforma si faturimi elektronik, transakcionet elektronike, në shkrimin elektronik u bo dhe i dikon, edhe që e mundësojnë që ti me sistem me mbledh dhona, edhe tani me ditë ku që ka qysh përshkan komplet që ajo si proces. Unë të isha kërukon Ministria Inovacionit, besim beqaj,
edhe ai ka orë në vizit, edhe unë e mojnë meni, këmë thonë, hej, neve në vynë me shku, në qëto organizata më antarësu, në vynë qëto panajire me vizitu, edhe përshkak se e ka posë flexibilitetin atër, në i patë mundësu, e mojnë meni panajire në Gjermani, një taurin në i patë morë, po në i në patë kry punë shumë, sepse në i bëshim kontaktit dhe para, që ka në vyke me promovu si outsourcing. Edhe, kur të këqyri Ministria Zhvillimit Ekonomik, është u morë me energji, IT nuk e ka shumë ase, bile një zyrtar i huaj kur u takum edhe bisedum edhe po që po kom informata për këtë pjesë, tha shkret administri zhvillimit ekonomik kalzej që po më ishme bujtë se sajnë, so me të në të shri kobla i këni bujtë 100% teritorit internetivis kobla se ka like, copy paste, gjuje, ligjen edhe po kur të këshu përshka për shfridzojnë internetin, research është 0% 9% adhen. E tha po tut në tha që përdojnë mi hi 5G me ly pëneve, e kështë që nalëni se s'keni kapacitet me shfridzu 5G në adin. E kur t'i ki qitë setup që shto adin, të vështirë Ministria Tregtis zhvillimin e tregtis nuk e konsideran e-komercin edhe këto tjera me legislacionës si jena ose i kena copy-paste. Unë i thash qëre, me mujtë në boni ministri e cila e merë përsi për IT-në digitalizimin. A kena një agjensi IT-së që është në qeveri që nuk është performansë, raporti auditorit e nëzirë katastrofë në shumë pikat, onë, se dhja po, tha, kërë kanë sulmu këtë e Kosovë, nuk do është me e këpirime, se s'kam posë qysh me mbrojt sulmin. A vëndë, tash, për të kënë që si one që ko profesionë atën, i do këtë absurditet, kur onën tjetër i kinja në 100 kompani në Kosovë që bojnë eksport shërbimeve, bojnë zidhe për brindet, më mnohja më botë. Pra, të përthëm, nuk është ide, kanë herë njerë i mësën, pra për pikthejnë këti libri të Adam Grant, Hidden Potential, bile kanë herë nuk është mirë me mësu prej ekspertave matë mlajnë, sa ta nuk dinda me ta shpjegu për nevoja tua. Ma shumë se sa me mësu për shamët prej Elon Musk, Zuckerberg ose Microsoftit, na kena shemboj në Kosovë ku ata veç janë ka e navigojnë qëta dhe janë shumë ma sukseshëm. Shemëll, ti ke përësit këto e fillo ma herët për mes paketos edhe në ko përësit disa herë për mes tyre, dhe vjenë pakoja të shpia përshka kësa ta i hekin këtë procedurat e zhdo ganimit edhe tash ti vetëm e bën pagesën online edhe pakoja vjenë shpia. Për nëse përësit me postë telekomin e Kosovës, dhe vjenë një letër fillimisht edhe kalëzën shkallë në fushë Kosovë, e ki pakën, të një delte një zyre tjetër paguje me kërë se s'ka pagesa online. Më thonë, visëm rasti paketës më përdorën për sektorin publik e shkun zgjidhje e madhe. Ta shna pe kemë problemin ku u bonëm edhe lajmë botëror në Reuters që kena shpik një dyherë shfalës edhe nëse kish pas një infrastruktur të mirë të pagesave nuk kish me pas këtë problem hish nëse në taksi ose ku do kisha pagu me kartela po me telefon edhe ta sh problemi është e banka qenërore përshka këse nuk ka që s'ka iniciativa tila. Du bisedu me këta themelus të aplikacionit Sfinto, FinTech, ta ka njësë në kod pandemijës, është dash në arë prej Zvistrës me nënshkru të komendacionin me laps të kalter se me laps të zi nuk pranohet, ajo që përmenda me herë nuk e igale, po ka pëllët që si raste që dëshme ardhën prej Zvistrës me nënshkru dhe në herës e se ke nënshkru mirë. Sfinto, Pejsera, IBAS dhe Gazmendit, po, e kanë infrastrukturën, po ato vetëm janë si janë tu pengu prej... Kretë janë, përbon, ideja është vëqë që vynë dikush që e hapë, vëqë që e hapë qëtë pjesë, adhe në këmë pasë për zyrtarëve, që vëtarës të më përmenë emna, këmë pëqën, këri thëshë anë për sektor të IT-së, të ishën, kishë programer që e ka rrugën 7.000 euro, edhe, që ka bëna i që me 7.000 euro, why do you care, adhe në ka pegraj, adhe në po, së dhe shtjetë, është, unë më nëjë që Amerika është edhe më i furë në botë si e brëndësit dhanave. I ka 3-4 agjensi që i përpunojnë dhana, do në ekipën Takonin, FBI-in, CIA-in, edhe e dinë edhe manovrojnë. Na e na shteti më i vafër në Evropë se s'kena dhana, edhe në e këna në varë metodet të ahmini, do në ti nuk e din. Për shumë, që ta që më botë disa platforma online, hina me këshyrë, ishim të eksportur një farë bime 3.1 milion euro, edhe hina me ledzu për qatë bime, se shumë interesoj
kogja shumë 3 milion e euro. E pas që ishë ndalume në Evropë, në Amerikë, FDA e kisha provu, ishë në vallaj narkotiki, po bërë kime to. Edhe që përmenon që tu me vizualizu që djemë dhe vojzat treja që s'po din që me bu me ku në vetë, me janë zi që atë farë drojvin e ndërmarsit. Njëtë, përmenit, e bisedu me dhe më herët, për asë me hy këto që nuk kështë kanë herë mungesa e financimit, ma shumë është problemi e mungesa së ideve. Po so kënë 5 miliard kursime kënë? Ne patëm fillu me publiku që shto si ka po importojmë që mundot më prodhu shumë dhe në Kosovë, pra në delke që në gjitha vetë, dikon rrat 100 mija ra, importojnë apre i Kine, sërmoj, së të dhomve, e një maqin e tilë, të ishë kogja e lirë që mundot të kush spoko një ose dy persona me ndërni të hyrë kogja të madhe, të prodhu rrmoj, sa ose hutra pe i ndijës, importoj me sasit madhe. Ta është nëse kishin kohën këto ide, kur të dikush sheshe që, okej, ku ka një tre, ku na blena hutra prej ndijës me 200-300 mija euro, mundët 5-6 persona me hyja ti biznesi dhe me prodhu për nevoja vendore. Po, këtë dana përmene që mund me ndryshu këgja shumë, sa kam qenë ngap një ide që e kam pasë, po nuk arretu me që dhe i në fondo që këtë të dana që e në për institucione e shtetit vetë nuk pim bladhë, në doganë, BÇK, NASK, në ARBK, mi kriju një platformë edhe cila është e vizualizume edhe ty do me ditë qka eksportohet për Amerikë, mos mi hinja të mi dedzu kode doganore në dogana, përshka këse është këgja problemi marvesh edhe one edhe te edhe se cili që synon me marrë ato po, me pas një vizualizime të në që në Amerikë, po shjeso ma shumë dyshek, si vjetë kanë rrash dyshek, po është rritë kjo bima, edhe... Ja, të importu kjerët për tërta. Dikush më dhe me pas një ide, për shumë e pata po një dokumentar për Aaron Piarrojnë-Bianin, i cili ka qenë hacker, edhe ideja tina ka qenë që qka nëse i qetë online këtë këto journals që i mohën në për pra papagjesës, edhe i ka bo publike. Edhe qa që ka pas presion pas e PFPI, sa që bënë vetë vrasje, prej tutu që ka me kalu këtë jetën burgë, për pastaj dokumentari përfondon me disa të ri që ato journal që jenë publiku online, dhe kanë pas qasje që kanë kryu idejt biznesit edhe zgjidje mjekësi. A ka bërë Redditin? Nuk pëmë kujtohet sakë. Doan, aji gjalli është e bërë Redditin. Redditin një që faqa nukën internet edhe është aroni dokumentari në Netflix, jashtë zakonë shumë me eksyre dhe i bënë të hapura krej këtë dokumente. Po njëjtë edhe në këtë New York Times book promotion që ke konferenca që ke Elon Musk e pysin për qëtu bizneset të të jetu e dominu këtë prodhimin e veturave elektrike, lava, thët për dalim për këtë në tjeve, unë e kitë patintat i këmë bu open dhe se cili mundet me i marë dhe me i bu. Jam për Facebook e bu një ato threats. A të kërra me përdore AI? Nëse thu për ChatGPT që është nështë sa një vazek, po, në fakt... A i këmë hullim të me AI? Po, për mene e denë që të këmë shkru ty se në fillim e përdërsha sistemin pasek pa pakes, tash pej qërshorit e muajt, ose qërshorit e kam profesional me pakes. Qështë duke? Të zgjidh dhe pun të bezdishme që të kryan, pas taj hapsir më marë me sa një tjera është. Në mars, me ndërmjesim të NDI-t, pa të rasin me shku me një avë një workshop në Bundestag në Gjerman, edhe aty po vjen një udhëhecës e komisionit që këshim bo një hullumtim për që shka me ndiku tregun e punës AI në Gjermani, edhe ju këshim marrë kopej vitit 2020 në 2023 për me finalizu, edhe pra të shko saja bisedoj këtë një dokument 900 faqe se cilat ju në gjitha rrët kërësore, unë pe hapi që GPT edhe pe pësë me titull të dokumentit që cilat janë mangësit e këti dokumenti, edhe në sekonda po më kalëzën që dokumenti është i mirë, po nuk e kanë trajtu edhe qështjën e diskriminimi, se qysh ju feed in data që mund më konë diskriminu se edhe ke mund të me ndirku komplet tregun e punës edhe tash, e kishet i një pun që ka bo dikosh 3 vjetë, jenë shkru 900 faqe, po më nëshë me avgjet loophole së posë brasinat me njëherë. Edhe që ka interesant është pas taj erdhë me një sesion tjetër drejtori i njësis të hullumtimeve në Bundestag, edhe për shpjegon që është prodhon me qindra hullumtime prej njësis të hullumtimeve për deputete, për instituone tjera. Edhe në pëpës që është ka me ndiku AI në punën në tyre, po e ke qaq i rezervume dhe qaq
un broj që nuk mundet ChatGPT ose dikush tjetër me zavendësu ullum tu stan me PhD. E, mënoj që ma dërgoj një farsinjone që, që pse Gjermania ka mbetë nështë pak ma mbropa në zhvillimin e teknologjisë për shkak të mendësisë. Po përstorën për të thëmë, është mundësi e jashtë zakonshme kush dhe që kohë që ledzimi i dokumenteve, PDF dhe si dhe mos, unë s'kam qenë asnjëherë i mirë në, në Excel, për shkak se edukimi jam është shkenca politike, për punën nga është dhash me mësu. Edhe mësimi i formulave që ishme nëzirë një përsen që një rritjet përqindjes ose ranjet përqindjes, ka qenë kogja i fshirë, tash me, me ChatGPT. Unë i morat dhanat e OTK-s Open Data që i buni, edhe e, i jadhash mi ledzu dhe tani i bësha pytjet që kjo sektor me cënë komun, sa punëtor i ka, dhe ne kjo, për nëjë edhe pse dhanat kënë shumë kështë një fa forme primitive, po që se ushqen me dhanat mira, unë e besoj që... Qajo, për shumë, modeli, verzioni ma i ri, po ta mundëson edhe dokumente që nuk janë online, që ty ndoshta ke punu me një dokument strategjik, edhe ke një dokument tjetër, edhe po do të krahasu që ato dyja, ty të krijohet një farë tulli i joti personal, pa pas nevojë ndoshta hiç me hi me këshirë në internet që ka ekziston edhe me ti nxjerr. E po tash prap do të me pas kujdes që shëdhen atë. Prap të vinë më kon ekspertë që asaj fushë me ditë me da shopin peshë qeri, se ajo çka çka po bën ChatGPT është i papërgjigje nuk lën, është shpesh edhe ti shpik të përgjigje si ata studentë, sikur ata studentat e këtë që edhe kur se din përgjigjen diçka të fol. Tani do të meditën me do po për ndryshe mu ma ka letu koqa shumë punën e, e leximit raporteve, edhe në këtë fushën tonë se ani më i bezdeshëm është ti e shkruan ndoshta një raport 50 faqe dhe e shkruan me vullnet, po tani ka fundi vjen një përfundim ose një përmbledhje ekzekutive që çaja ta të avrojnë pak kryt, se të shtetë me menu pak ma ndryshe, e me ChatGPT automatizonë këgja, këgja letë. Na që të kena friends Facebook, e dina që lexojnë shumë libra, edhe, edhe kështu nam privatisht komunikojnë e shpesh, po qka është naj një ose dy libra që ti me ndonë që gjithë kush është doshtë me lexu që kish me posa të farë mindset shift, kështu? Po me nej, këtë punë në leximit e kom posë si obsesion prej kogja herët, tash të ledzu pëse për ledzoj, del që nështë ta përshka këtë parat mentit angthios edhe libri është të jafar forme ku të ull pak angthe nëse stresin ditor, edhe përshka ta preferim i ledzu libra të shtypëm përshka këse edhe pëse ledzoj elektronik, të ledzu vjen një notification për i valonit edhe në hime këshusha ka thonën edhe jasë një, një orë të të ju përgjith valonit. Pa të më shetë Facebookin pak ndove. Pak po. Po punoj një libër që e kam lexuar 3 herë dhe çdo është secili më lexuar është Atomic Habits, James Clear, po ndaj është shumë praktik se çysh më kriju të shprehi treja qoftë leximit, qoftë të punës, qoftë të fitnessit, qoftë ushqimit, edhe është sa më mirë që ndoshta me fillu secili në vit të ri një anar me me atë libër. Edhe tjetra është Naval Ravikant, patkesisht ai nuk ka shkruar libër, por është dikush që ja ka mbledhën komplet podcastat e tina dhe ato kom lexu 2 herë, është një libër fenomenal për për biznes, për mirëqenje edhe për punën e meditimit, i cili i lidh kogja shumë mirë edhe Ravikant e ka një si mental model që për se cilin sen, edhe nëse nuk e din, e i din s'pa ku të sene bazike që është funksionojnë edhe ty ta jep një përgjigje kogja impresive për, për shumë qka. Edhe kom në përveç që i kom lexuar librin e tina 2 herë ose ato që i kanë lexuar, e kom pata dëgjuar kush është në fitness edhe podcastin e tij që i përsërit njëjtë ato, po edhe këto në Joe Rogan edhe në podcast tjetër që ka marr pjesë e kom gjuqë shumë edhe mendoj di Almanac of Naval Ravikant është shumë shumë libër i mirë dhe diçka të dy librarit këto cilat masi Rafiola janë një pejtë furnizume më të mirë në Balkanë, zëmë karo, këtë shumë e kërku nuk është as Tirana, as Shkupi, as vende tjera, që shënë Buzuko dhe Duga Gjini të furnizume me libra. Qëta dy libra që këtë shumë më kanë lonë mresa kove të fundit, po ma shumë jëmë hi ka literatura për mindfulness e meditim e buddhizm, qëto spiritualitetit në lindje, se përmdo këtë ma jopë e një qëtësi pak matë madhe. Matë madhe, okej. A i ropi shpanë që 7 vjetë i kja rëgju? Nga pa? Po, pa në një kështu në sektor? Jo. Me qatë unë, oje që. Jo, nuk i këmë ropi shpanë, përmenej, kësha vazhdu me punu me vullnet halon gap,
Po më ne si tregova është punë atraktive që nuk përsëritet edhe gjithmonë ka sinemas në këtë sektorin ton. Tash për marrë një rast, bashku një kolegi studimeve, Nazimi, në Suedi, edhe kur u kthy tha, a ti shoqëria civile po merke me problemin e obezitetit të macave, se problemet në Suedi kanë kalë. Na do të më marrë hala me gropa, kështu që ka shumë hapësirë me punu në shoqëri civile edhe në këtë sektor. Por e pashë pak u mra dhe vullnetin është ai punës, po edhe për me kriju, se në i qëmë me 13 vetë, nëse e uzurpon një pozitë, qoftë drejtorit, qoftë drejtorit hulumtimeve, drejtorit programeve, nuk jep shumë hapësirë tjertë me u zhvillu edhe tash, nëse ata shofin që nuk kanë asnjë mundësi për me të zavendësu, largohen, kështu që edhe unë e pash një mundësi me konsulenca private, nështë prapë me vazhdu të një të në punë. Unë thash mos përshkën e parti politikë? Jo. A pat një që thanë? Më kanë thonë matje, po jo, po ma përcjellin mudin në Facebook, apo shaj, apo kritikaj. A je proa, kam. Okej, Fander, në kalun këgja ku? Po, ne jam këgja i stresu në intervista, po është hera parë që harrova që jam në intervista. Ta shem i stresu që akum full. Po, ja, e kipo ambientin, e kena kështu që mujna, edhe unë e kom vlerësu që angazhimit dhe puna jote për dhe ekipit mrapa për me faktu progresin ose mos progresin e Kosovës, Instituti GAP, vendoj që shërben inspirim për kitat atjert cilë dojnë me jetu në këtë vend dhe me ndërtu, për në tjetër dhe me kuptu që kena problema thjeshta që mundë mos gjithë dhe me po. Po, për nej, kështë që e merë si shambull të mirë, mje mirë, po aja që në tash moshën kati 42 vjeqare, jam ka synoj e shtë që përmenda që mund ka me të papandër me ndërthur qëto politikat publike me data science, dhe tash e kom pa që shumë universitete janë ka ofrojnë studime që qysh me ndërthur politikat publike se që këna bën gap, me data science apo me teknika qysh me i përdor dhanat për me përmirësu politikat. Pa të kështë të kjo pjesë e data science jam këgja mbra, pa edhe pse kom provu me mësu edhe Power BI edhe Python, pa e kom pa që ose do të mjë kujtë përkushtu këgja shumë, ose nuk është ka marrë rogë, po për me që kjo... A shë e ojtë të zërën sënë të do? Po, më ka dhonë vetë besim, po për me prapë që kjo nërthurja shështi civili aktivizmit me mundësi që i ofranë teknologjia informative kështë me qenë njëra shumë ma mirë për parë, ndështë për me pas impact në asë shëshëri civile. Të falendit për kuha. Të falendit për ftesën. Se i ardhë me kom të thyme. Ma probleme po ata mund gjitë për vjetë. Për vjetë, po mirë që kalove mirë edhe suksese në angazhimet e reja. Falendit.